ishte emisionit Bardhazi, ja tek takohemi në këtë fillim sezoni. Të 17. Dhe pse Erioni ngeci pak? E jo, keni parë të gjithë besoj promon. Jo. Jo, më unë e dia. E dia unë, e kuptova. Edhe më ngriu një herë mirë e mirë dhe ke cepi derës se kuptoi që ishte kamerë fshet. Megjithatë kjo ishte risia jon për herë të parë një spot me kamerë të fshet që e bëri Bardhazia. Si gjithmonë. Dhe që ti ngece. Vetëm ne kemi pasur ndërse. Tani si çdo sezon, sezoni 17 natyrisht, ne do të kemi risi është një rubrik ku do të flasi Vënçe. Vënçe, do të flasim vënçe. Vënçe, jo. Jo vënçe, po vënçe. Vënçe fare. Dhe do të jetë zëri qytetarëve që do të vinë në studio dhe kjo është risia e këtij sezoni. Natyrisht që do të vijojë me gjyqin ton që është shumë specifik dhe i drejtë për drejtë. Shkojmë tek vënçe. Një nga çështjet që gjithmonë ja bëj vetes si pyetje. Ure, këto partit politike që janë bërë si burë nëne. I ke dhënë përgjigje apo i ke vetëm pyetje tani? Jo, jo, e kam përgjigjen, do ta marrim na tëftuarit. Ure, këto partit politike që janë bërë si burë nëne. Ure, nga kanë ardhur këto? Kush i solli? Pse i solli? Qysh i solli? Nga i solli? Pse jemi të fiksuar në partit? Demokracia pra i solli. Ashtu ë? Shesh nga demokracia i ke. Këtë do diskutojmë te vendçja e parë me miq të mrekullueshëm si Arbiz Vjerdha, faleminderit që jemi me ne. Argyrina Jubani, faleminderit që jeni me ne. Dhe Elton Saraseli, faleminderit që jeni me ne. Dhe këta janë personazhe ashtu vënçe fare, sepse çfarë na duhen partitë politike? Përse na shërbejnë ato? Ha, po, në një demokraci të shëndetshme, bie fjalat jemi në Norvegji, në Suedi, në Danimark. Po. Partitë vogla janë ato kripa e asaj demokracisë, japin shije çdo lloj gjaje, kanë ndikimin e tyre. Po ka kjo gjella jon shije apo s'ka jo, shije fare? Jo, këto janë mu të kërkoj shumë dijes, po nuk e them dot ndryshe. Këto janë e kësaj politikë që kemi. Këto janë partitë vogla. Me pipa sepse në qofë se, po pa pik fare lënë, sepse a zhargoni dit. Sepse në qofë se ti kryon parti, sepse je pa e knaqën me shefin, po? A kupton, ti nuk je një prodhim që një mon demokraci në pomi qenit. Po. Ka që shumë e thjeshtë, në qofë se ti kryon një parti, sepse ke bindje tuja, ke një program të qartë dhe mundohesh për me bati shka për vendin tanë, atëherë mund të quhesh funksional, po tek ne nuk ekziston kjo gjë. Në shumicën e tyre ka edhe ndonjë që ashtu. Je dakord të çfarë produkti japin këto parti? Shikoj, unë dua ta nis nga vetë ne njerëzit, nga vetë populli shqiptar, nga ignoranca që na ka kapluar, na ka mbërthyer. Edhe këto janë produkti jon, këta jemi ne, sepse këta janë shqiptarë. Partit janë produkti jon. Po. Pra, është ky popull që kemi këto parti. Kemi formuar këto parti dhe kemi bërë këto parti. Edhe problemi më i madh. Çfarë keq që kanë për ty për shembull, se mund të jenë shumë mirë. Partit? Po. Jo, në fakt ato në Terezinë e vetë janë shumë mirë. Dhe ashtu si që është emisioni, ashtu si që emisioni vënqës, këtyre dojë thënë vënqës të shporën një orë më parë. Ashtu, sepse e kanë shkatruar këtë sistem, e kanë shkatruar këtë Shqipëri. Ja të dëgjojmë dhe zonjën. Shikoj, disi e shohën marrëdhënien e shqiptarëve me partitë politike është pak a shumë si të shohësh si disa tifoz para një ndeshje futbolli. Do të thënë, të gjithë bëjnë tifo për kush kë bën më shumë gola, kush është më i afti. Me thelb nuk merren, ana duhet kë goli as na duhet apo jo. Do të thënë, nuk merremi realisht me thelbin e problemit në Shqipëri. Dhe jemi thjesht tifoz, kemi mbetur në grackën e tifozit. Sepse fiksimet asnjëherë nuk janë të shëndetshme, pra të jesh i propaganda që ka bër e ka thithur trurin e shqiptarit politika jon dhe ju servir atë që do ajo. Pa tjetër, po tham, si që ju thatë më përpara. Atëre këtu bje arshë të mytë, se ti the që kësho do populli. Populli shfaj populli të ti. Po pra, për ndërko populli e ka të produkt. Ti the, na ka kapur një ignorancë. Një ignorancë nuk erdi me anije. Ignorancë është kjo dashuria e madhe për politikën, sepse politika ka hyrë brënda në qeliz të çdo familje. Më jo, dashuria për dashuria për vetveten e tyre mos, sepse unë për veti, unë personalisht, që ta tregoj vetan, unë personalisht e kam dashurinë për vendin tim, nuk e kam për vetveten time, son vetveten time e majë me bukë. Tani unë si bindje të mia i kam sociale, po kjo nuk do të thotë që unë jam me dramën, as me partinë socialiste. Unë jam social dhe në momentin që unë jam social distancohem nga politika e dramës dhe jam me politikën sociale. Dhe tani populli nuk di ta ndaj populli. Po po, nuk din menda, po jo se jam tifoz apo. Ti personalisht nuk ka gënuar ignoranca deri ke vetlla. Populli në përgjithësi, prandaj jemi në këtë ditë të merri që jeton. Tani nëse burimi i partive nuk është tek populli, ku është burimi i tyre? Atë burimin e gjejnë vetë ata edhe është dhe se është populli, sepse i ka kapur që në qeliz, në çdo familje të thashë edhe një herë pak më parë,
E detyron popullin, sa po bën detyrim. Të merresh me politikë nuk është një gjë e keqe. Të merresh me politikë është njësoj si ti thua se ai fëmia që interesohet për financat e familjes, se si menaxhojnë financat e familjes, ndërkohë që jo vetëm jeton aty, po edhe kontribuon një pjesë rrogës vet. Pra, kështu që të merresh me politikë është diçka shumë e mirë dhe siç tham, domethënë, partitë politike në Shqipëri janë produkt ioni, nuk janë një entitet më vete që jeton në mënyrë irracionale dhe nuk e dim se si sillen. Shpjegimi teorik është shumë sakt. Tani ku e kanë burimin? Ku e kanë burimin? Burimin ndoshta e kanë tek një mungesë jona investimi në arsim të rrisim individ, jo vetëm çez, shkurt shqip, ignoranca, pra, ne jemi në fazë, jemi në fazë që s'do të merremi me politikë, do të merremi me revolucion. A, dhe me revolucion mund të merren edhe ignorantat e pastrë që jetojnë vendin e tyre, që janë patriot. Ignoranca, pastaj kur marron revolucioni, fillon politika. E bën këtë Shqipëria, nuk e bën. Shikoj, unë them ndryshimi fillon te mikrofoni. Mikrofoni është shumë e rëndësishëm, çfarë bëni ju në këtë emision është shumë e rëndësishme për njerëzit. Domethënë, është shumë e rëndësishme media, shumë e rëndësishme çdo sektor i shoqërisë. Po, po bën Facebook. Unë vi si revolucionar, nuk vi si politikan këtu. Sepse nëse në media kishte një filtër që të dilte dikush, duhet kishte një mendim. Siç ne ndjekim të parim, sot do Facebook mund të shpreh gjithkush. Dhe në thojza trutë gumarit mund të hedhë gjithkujt. Shiko, liberia unë nuk besoj se na vjen asnjë e keqe. Unë mendoj njerëzit duhet të shprehen, sepse në fund fare njeriu që të korrigjohet duhet gabojë dhe që të kuptohet gabimi duhet të jetë i lirë ta shprehë veten ashtu siç është. Unë kështu mendoj. Ka një gjë që duhet të diçka, se tha të shprehin mendimin e vet. Por nuk shpreh dot votën në mënyrë të lirë. Ajo po. Ky është problemi jon që na ka mbërthyer kaq vjet dhe jemi në këtë derexhe. Një sekond se po e bëjmë kështu, që meqë populli është ignorant, edhe politika apo e lën ignorancë. Po sigurisht se doin vetë. Po politika ka një elitë? Po, patjetër që ka. Atëherë s'është njësoj me popullin. Nuk është njësoj me popullin. Patjetër, po elita është ajo që drejton atë. Tani se po del sigur është qefi i popullit. Që këto gjërat janë kështu, po populli s'ka çfarë të bëjë, se s'ka fuqi mbi këta. Elita ka një rol i zbeurit intelektualit. Është një rol i zbeurit intelektualit në shoqërinë shqiptare. Ja, pra kjo është. Intelektuali nuk ka pushtetin ekonomik dhe ndoshta kjo është një problem shumë i madh. Kur them pushtetin ekonomik, nuk them një pushtet për një pasuri madhënëse, po intelektuali nuk vlerësohet për rolin e madh që ka në shoqërinë shqiptare. Jo, mos e na thyetur me intelektual pa dinjitet. Është gabim edhe kjo, mendoj vetën, është mendimi im personal. Po intelektualë janë gjithë të kanë shkryjën e për Amerikan, edhe janë zvesh nga digniteti, kanë fillu duke hek nga i plak, dhe tani janë totalisht zveshur nudu nga digniteti, po nërkoj janë shumë shkolluma, kuptonë dhe kanë fatin të ndetimin dorë. Ne na pjesë tu të një dame të pari parushëm të digniteti që të rashikot nga jatit e i biri, sepse i fusin... Edhe fëmit për mu marrë me politikë, edhe fëmit për mu ba drejtora... Se ne kemi një kriz vlerash morale në shoqërinë tonë, dhe prandaj them nuk është se është fali intelektualit, është roli që ne kemi... Dhe jena absolutisht në fazën që duhet revolucion, nuk kena ko ma mu marrë me politikë, nuk me duhet një që ka marru në Amerikë, më duhet një që vjen për e shpallet, po që e dënë vendin e ti. Një njëri që dashuron... Po si kemi pra po them, nuk e kemi, nuk e kemi nga asnjëri nga këto. As nga partitë maja, as nga vogët. Shumë intelektual të mirë, kemi shumë baza të shkolluara. Po më thuaj më një. I ke shumë. Ore më thuaj një. Po tani unë do marr ti rendis. Po më thuaj një. Po më thuaj një. Nga këto mundësia. Nga këto zhumile sociale që na dalin televizor 24 orë, më tregon njëri nga ato që janë patriot valla. Mendimi im është ky, nuk i jepet mundësia sepse kemi dje e vajza të zot të zgjuar. Oh, do flasim. Thjesht nuk i jepet mundësia pra. Kjo që sapo thash e kanë mbërthyer. Si i do qefi tyre dhe ligjet i bëjnë si pas interesave të tyre se nuk qohet e gjata e majta e mesit e gjelbre e shilja si regulohet kjo? Për mënyrë regulohet me revolucion tu jam dakord të revolucion me revolucion si bat revolucioni por ama mos tuaj që nuk kemi intelektual djem vajzat shkolluar edhe jashtë edhe brënda njën intelektual që bën një padi i haptas në televizor. Po kam, ata nuk ndarën gjithë sa një nuk janë përmendur emra se kush është intelektuali që kam bërë në nazime. Unë personalisht, s'kam patën vetë në Shqipëri u burë, që flasin haptas në televizor me emra. Ka grupe interesi që kam bërë denancimet dhe sot e kësaj dite, janë mandër grupet interesi. Mirë tha. Shiko, unë kam një problem shumë mandër. Ata pretendojnë të hapin një parti politike nesër pas nesër. Neve vetëm kush i pengoi intelektualët siç janë në të gjithë vendet e botës, ishin ata themeluesit kryesor të këtyre rrymave ndryshe. Kush i pengoi në Shqipëri? Shfaros. Roli që i kanë dhënë, shoqëria nuk e vlerëson për rolin që ata kanë. Shoqëria nuk ti jep rol. Ti je zë vend vet veten tënde dhe zë vet vendin tënd në shoqëri apo jo Erion? Politika është ajo që politikë bërjen duhet ta marrit bazuar në të dhëna shkencore, në të dhëna. Kush i përcaktoi?
kush i ndau këto detyra? Intelektualet e 91-shit u zhdukën. Nuk di, ne kemi ardhur. Kush i zhduku më? Politika. Si më politika, po kryuar politika i zhduku politika. Këtu ke kontradiktë tani. Po ti ke Berisha aty akoma, ç'e do thonë? Se quaj, nuk e fus në atë. Nuk është intelektuale më, megjithmonë e ke ti? Jo, intelektuale mund të jetë, po s'ka shprehur dhe nuk ka dhënë. Për intelektualet dhe për çdo gjë dhe çdo lloj stresi. Ora, se çakallona pastaj është muhabet tjetër, po që është intelektual doktor Brisho Musa. Tjetër që është ai, sepse absolutisht profesor. Sa Brisho se heshtën, se heshtën pjesa më e mirë e intelektualëve në momentin kur u krijuan. Sa zhvesh nga dinjiteti, pra këtë po të them për interesa personale, janë zhvesh nga dinjiteti, nuk e duan as vendin e tyre më, duan vetëm atë guackën e vet, a kupton? Jo vetëm ajo, jo vetëm ajo. Ne kemi nga një sistem që i luftoi intelektualët për 50 vjet. Po ti do demokracia. Erdhi demokracia, ne të brumoset një Fonza, se vetëm demokracia gjo, nuk ka pasur Shqipëria në jetë. Jo, jo, në kotën vërhosh, në qovë se ti ki fol një fjalë, ki shku në burg, ose ti je pushkatu dhe familjat ka ikë një internim. Po gjithmonë ka pas koka që i ka ndalë kundër regjimit. Tani s'po del kush kundër regjimit, më janë mëshe aty i varen politikan dhe mrapa për një vend punë. Sepse të thash, presion ekonomik është të madhë. Presion ekonomik është të madhë. Okej, pra, digniteti pra, po pëse më... Jeti, jam unë, jam 5, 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 popullit, fuqia e popullit. Po si varen mund aty legendit për i vend punët, më çe do thonë? Po si varen ti do të mos atë po varet tjetër kush e ka? As kërkush, pra kjo duhet të jenë të kefë. Po ku bjem dakord? Faza revolucioni. Ka vetëm që bjem dakord tek revolucioni, jam shumë dakord. Po, aty nuk ka më politik tani. Bazë një memorie shumë të fortë dhe pa krijuar viktima të reja, se ne kaluam nga revolucioni në revolucion dhe nuk sjellim asnjë lloj ndryshimi. Unë vetë kështu. Nina viktimë më mirë të derdhet gjak. Edhe të shpëtojnë këtë vend, sepse si? Ky do vuajnë po si ma dërgoj një demokraci në shekuj. Ma dërgoj një demokraci në botë që gërë pa gjakë më. Më thua një demokraci që është po kthyer siç e kthyer Shqipëria. Unë nuk jam për martir dhe për janë sakrifikuar mjaftueshëm shqiptar. A ka mundësi të ndërtojmë një shoqëri të mirë? Akoma dhe më shumë. Po mirë, si do e bëj? Ma çfarë mendimi ti? Si do e bëj? Ne atë thënë, pra neve vetë të parë, ne qytetarët e këtij vendi. Ora kjo sot që dalim me dy gishta Sali Berisha, thotë Sali Berisha ka kryer ciklin 6 herë. Po unë nuk dua të bëj ndonjë. Drama ka kryer 12 herë ciklin. Ne vjen gjithmonë në batakun e individëve dhe nuk flasim pastaj për idetë që punojmë. Ora në momentin që unë çirrem, po sepse këtu nuk funksionon ideja. Duke u përpjek dhe duke u shtyp, po nuk do ta lejoj atë kafshën atje që të marrojnë edhe fëmijët e mi. Do marr pushkën dorë. Po se si kujtove? Jo, dalje se këto jemi në televizion dhe këto thirrje tani. Jo, jo, unë thash çfarë do bëj vetëm, nuk thash bane. Edhe pse jam dakord që ta bajnë, faktikisht po nuk ka një thirrje. Është një opinion jemi. Sepse... Pastaj prokuroria le ta marrin ta bajnë si dojnë, sepse unë kam thënë bazë televizionit është koncepti edukativ mbi të gjitha. Po mi mani populli jena ignoranta jena sa sa po po ma sa ne jat keqe. Po se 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 tani se këtë se këtë se pranoj unë tani. Populli është ignorant. Jo, nigjo. Po ky popull ignorant çon çdo vit 10.000 fëmijë a shtetit me studime. Që shkëlqejn, që bëhen ndërmjet. Mendon tani në 30 vjet mund të jenë ja 300.000. E kupton? Shiko, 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 mos ta bëjmë kaq ignorancë. Jo, jo, që mos harrojmë ne ato nuk kthehen më këtu, ë, kjo problemi. Populli shqiptar mos të keq përdore, sepse. Po, jam dakord. Fonza, jam dakord. Për arsye të funksionimit se si ta kanë çuar këta politikanë deri këtu, po, kjo, dhe se si ka funksionuar. Jo, do flasim që popull, pse, pse mendojmë ne që populli nuk do ligje? Çfarë mendon ne që populli nuk do qetësi? Çfarë mendon ne që populli do banda? Çdo gjë do populli. Çdo gjë do ligje që mirë do populli. Po nuk ja jep më të dobët. Po nuk është, pra e tham, nuk ta jep, duhet ta marrësh. Duhet ta marrësh. Atëherë vetëm revolucioni pra. Po jo me revolucion, revolucion do bëj. Unë jam kundër revolucionit. Revolucioni do bëj. Do të kemi frikë tani, tani në Amerikë vranin, vrapja e polici një, m'fal, një çun atje, u çun në Amerikë, hynën edhe atje. Po pse kanë frikë? Do i pyetem pse kanë frikë që do kapidonjo. Ne me një histori demokratike kaq të madhe dhe jemi. Po marrim Francën, vranë një emigrant. Marrim Francën, po mirë, po marr Greqinë më motra ime, merr e djegin Athinën për atë gjë. Revolucion bërjen me Roxha, revolucion bërjen me Roxha, revolucion duan bëjmë dhe ne, dhe ne kemi një memorie shumë të shkurtër, shiko. Jo, s'ka lidhje me revolucionin. Ne kemi një memorie shumë të shkurtër dhe harrojmë gjëra shumë të rëndësishme teksa fillojmë të revolucionit. Logjikisht, logjikisht, parti duhet t'i japin diku llogari. Dhe kush duhet i kërkoj llogari dhe pse nuk japin llogari partitë? Shteti fillon nga gjykata, prokuroria. Ky është shteti. Deri tani ne nuk na ka funksionuar dhe nuk ka ekzistuar një tillë. Tani ky spaku që flitet. As spaku s'po merret me partitë, spaku po merret me administratë, me individ. Qeveri, ish ministra, me partitë s'po merret askush. Tani ku duhet i japin llogari këto parti? Po se bëjnë punë të tjera mirë. Këto janë bën një konglomerat. Po. Që nga vitin vit kanë thur politika që këto të jenë aty përjetësisht nga jati ti i biri. Dhe ashtë pa mujtun, përveç revolucionit dhe përsëris prap, ashtë pa mujtun që kjo konglomerat të binë në mënyrë demokratike.
Dhe sigur, është totalisht e pamujtë. Kape, Masilli, nuk e di, gjykatësin matë mirë që një fligjet, në pas, në minimumin e shancit, a kupto, as zero infinit shanci që të binë këtë konglomerat politik në Shqipërinë. Po sigur, unë të them, po sigur, unë të them tani, që do bjeri pikërisht aty ku ti thua që do bje. Ja. Unë them që do bje. Ja. Hrisi do bëjnë e kamer që tjetërën. Ti me ndonë që me 200 arrestime që do bëjnë tanim të torë, ti me ndonë që bjenë konglomerati, që i të thamë, ato kanë punu për atë ditë. Një shqenë në atë. Ato kanë punu për atë ditë. Këto politikanë që janë burgë, i kanë gjithë bizneset jashtë që po i lulzojnë. Fëmit i kanë prapë makina 200 mirë. Pse si pastron pasurinë ti për ditën e burgut? Çm duhet më burgu atë? Keni shumë gabim atë pjesë. Ato duhet më abasin në Rumani. Merre plasin burg, merre edhe pasurinë gjithë. Po pra, pasuria, jo ti pastron pasuria, se nëse ti sekuestron pasurinë atë 200 mirë. Identi si vdiq Kraksi. Çe Kraksi më Helmut Kohli që bëri gjithë gjeniu italianin për Kraksin po kërkojnë tani çfarë po thotë. Si qen atje jashtë? Si qen larga del vet. Kraksi foli atë që po del sa për Italinë. Do ndodhi komplet një gjë që ti s'e ke menduar ndonjëherë që do ndodhi. Siç ra komunizmi, do bjerë edhe ky komunizëm. Po janë përgatitur, nuk do bi më fare, do bi, por nuk do bi. Megjithatë unë është më pas me jetë nuk do bi më janë përgatitur për këtë ditë atë më. Kto kanë marr, që mos përmendim jo Soros apo Xhana. Kto kanë marr ca Langaraça, ne Langaraçi është në kokë atje në maje dhe në mënyrë piramidale ka zgjedh Langaraçi dhe bazamenti janë totalisht zhumile sociale. Tani, që janë përgatitur për ditën kur kanë burg këto. Partitë politike. Ja këtu do jemi. Partit... Më thirrë edhe i herën nga nëntori dhe do të tregoj kush janë vënë drejtorat e ri. Patjetër. Partitë politike janë më shumë biznes. Biznes. Janë biznes. Biznes, shkurt ship ventures, biznes. Vënçe, është biznes. Shiko, unë di që janë të keq qeverisura dhe di që për këtë fajin e ka antari nuk e ka kuretari. Pa ka vetë qeverisin, si që nga bërë për së brëndshmi të keq qeverisura. Në mendimin tim, fajin për keq qeverisin e partive politike e ka antari dhe jo kuretari. Sepse në thelb, unë pres nga antarët e partive politike të bëjnë presionin e duhur në çdo institucion si pas strukturave që kanë në statutet e tyre. Këtu vazhdimisht partit politike nuk respektojnë statutet, nuk respektojnë demokracinë, dhe unë nuk pres të më vendoset një regjim demokratik në një shtet që qeveriset nga parti jo demokratike. Dhe për këtë them që unë së pari revolucionin e bëjtë vetja ime, pra kur unë të jem përball një padrejtësie, unë të kem detyrimin, unë të kem detyrimin të ngre zërin dhe pa marr parasysh ato, le të themi se ne shqiptarët shumë e vetë. Unë jam për këtë revolucion. Nuk për atë moment kur dikush thotë se mos bie dakord. Unë nuk bie dakord. Ky revolucion funksionon tani pak sa parti politike kemi pak apo shumë njerë. 150 ë? Jam 150. Jo, më nuk janë, 50 sa janë. Unë nuk e di nëse të gjitha prej tyre marrin para nga buxheti i shtetit, nuk besoj. Një pjesë e vogël. Një pjesë e mirë e tyre merr. Pra janë SHPK dhe biznese edhe për ty. Unë e thash çfarë janë po. Ka zbukuraj tani. Ë, ju thash pra çfarë janë? Çfarë e thash çfarë janë dhe mos më veni me pip. Lën ashtu siç e thash krudo. Po më po. Ato janë të mëdha, 30 vjeçare, që është rrit edhe vetëm ka pjell këto njerëz. Edhe ato ç'a bajnë? Ça e kanë bërë për biznes, ça kanë qenë biznesmen, kanë bërë partinë për të mos ju cenu biznesi sepse kështu funksionon. Ti o do bash me mua, unë do të vit fus dorën tek fyti edhe ke stomaku e ke xhepi jot. Dhe për rjolloj ka bërë një parti me çik influencë, me çik lidhje atje, blej hell ku di veta një tot lekë dhe del edhe deputet, me fjalë, kështu ka funksionuar në 98% të rasteve. 2% kanë qenë kështu gabime sociale. Po pse partitë flasin për ne vetëm kur vinë zgjedhjet? Dhe në shumicën më të madhe të rasteve flasin për njëri tjetrin. Po s'ka vesh më dëgjuar ato bërtasin për vetë, jo për ne. Atë intereson. Po. The pak më parë bërë pyetjen që a duhet t'japin llogari. Pikërisht tek populli duhet t'japin llogari. Eksakt. Sepse atë po thoja edhe çfarë për punën e revolucionit. Nuk është nevoja të bësh revolucion të marrësh armët e të dalësh edhe të therrësh e të vritesh, por atë ditën e zgjedhjeve kur të vinë ai zotria atje në fshat, atje në lagje, ta kapësh për xhakete, për zvërku, e atje thuash, hajde këtu, ik burg. Ik burg më të vesh. S'ka asnjë lloj problemi. Ik burg po të them. Po ama do të bësh shembull. Kena i shembull tuti. Kena pensionin e nat, ta heqin ngrum prej punës. Kena. A pra? Po çka të rrof fare? Po ky pra është derdhje gjatë. Dhe nuk ke nevojë të marrësh pushkën dalësh rrugës. Po pse më bëni si an tani marr më burg? Ti kena dinjitet. Ne na populli ma pa dinjitet në Europë, po çfarë po thuti? Tu po. Po çe do thamë më burg? Ti bën ti çuaj me ne populli. Ora kena i kena pas gardë këto grek çinesh. Këto grek çinesh ai mi kena pas gardë. Ti ja çon 20 cent. Akoma edhe më mirë se ç'tha zonja. Tani flasim me rradh. Këto grek që i kena këtu pas gardë, i kena pas gardë këto grek. Nuk do na marr Amerikën, as Francën, as Gjermaninë. Kemi grek. Grek ma u banën gazi bot sepse janë bërë kështu. Ato ai djegin Athinën për 2 saat, më bëjnë zhrela Athinën sa heqi i shkelet një drejtë.
Edhe ço po thuti, plasa di se e ki rregullu ti Athinën, rregulloje prap thot se me lektemia po e bën. Kurse këto pjeshka të qeverisë na dalin këto, ja kafshët thot si gjuajnë gjithë kuptimin e fjalës. Si gjuajnë kryeministrin me gur. Po çfarë thonë këto mi thon Putini drejtoi raketat pranë në bën e parking edhe ja. Çfarë zotri, po se ngritën zërin ti aty ke vdekur. Po unë vëm shpirtin ose unë jam mësuj i personalisht zotri, jo ti personalisht. Vitemi më kur po nisi jashtë shtetit, më mos vjen ti kjo zhumila vetë këtu. Në qoftë nuk do ngrihet zërin, në qoftë nuk do kapet ai deputeti për zërin. Jo, turku vllai, ke shpia, për xhaketë. Edhe ta çosh atë te kanali të ujrave të zeza, ku ka premtuar 4 vjet më parë, ky është ajo dhënia llogarisë të popullit. Do shkosh në burg, po të them. Paga politike, ti do shkosh në burg, po e bën atë. Ore, në shkoj unë, të dalësh ti, tjetri, tjetri, tjetri. Po do bërë shembull. Se janë mënyrë piramidale, pa, janë piramid komplet, kanë lënë zhumile, zhumile. Janë bërë shembull, nuk do të shkojnë këtë vend. Unë mendoj se ne kemi një problem, ne nuk veprojmë institucionalisht, edhe kur denoncojmë, thjesht denoncojmë, mbetet në kuadrin e denoncimit, të gjithë shahen, të gjithë, po ne nuk veprojmë institucionalisht. Së pari, bëhen zgjedhjet, unë nuk jam për të shkuar për ta kapur nga xhaketa një herë në 4 vjet. Jam që çdo ditë neve të shfrytëzojmë ato hapësira që i lejon. Se ka kemi ne të merremi me 50 partitë një nga një tani. Shikoj, sepse është edhe çështje një kategorie, po pse siç mund të jem pedagogët, pedagogët janë ardhmja, janë elita, duhet të jenë. Zot, që marrin 3000 lekë në dhënë shkollë. Fal për ndërprerje. Këto pedagogë do të shkojnë. Më dëgjoj se konkludem. Ti po flet tani sikur po jetojmë ne në Hollandë. Në Suedi, në Norvegji, apo harron që je në Shqipëri? Standardet duhet i respektojmë nëse i kërkojmë. Standardin ti do ta bësh sipas vendit vet ku vendi zonjë dashur. Nuk hyn pun, nuk funksionon kjo logjikë që ti. Unë atë të voglën time, kur unë gjendem përballë një padrejtie, në atë rol të vogël që mua më është dhënë, kam për detyrë të ngres zërin. Nëse të gjithë do bënin këtë gjë, nuk do kishte nevojë për revolucione kaq të mëdha. Problemi është që shumica e shqiptarëve mendojnë shumë në afat shkurtër dhe mendojnë se duke u servilosur në një moment, duke mbyllur njërin sy për të marrë një pozicion, janë duke fituar diçka për veten, ndërkohë që ndodhe kundërta dhe ti gjithmonë sklavërohesh pak më shumë. Shikoj, ne pak a shumë të trejtë jemi të njëjtit rrugë. Po me versione të ndryshme. Me versione të ndryshme, sepse ne nuk luftojmë dot me bandat, është e pamundur, nuk e bëjmë dot. S'ka lidhje bandat me goca, janë 10 veta, 5 veta në Shkodër, në Berat, në Lushnjë, në Fier, në Elbasan, nuk. Okej, okay, kjo ishte llogaridhënia tjetër... përpara popullit. Po zëri demokratik brenda partive, pse nuk dëgjohet? Pse shpeshherë ai z? Se nuk ushtrohet, këtë po them, vetë njerëzit nuk e ushtrojnë. Në të gjitha partitë, edhe në qeveri ka autokraci, sistemi është autokratik. Kryetarokraci, më saktë. Ai, mos ja them emrin, atje në maje, edhe këto rrin këtu si qeni, parti jenë verë, funksionën gjitha me i kësho. Si ka për të funksionu në autokracia, ma thuj? Si ka me funksionu në një... Unë për vedi, unë personalisht, kam qenë këshiltar me një partit vogël. Do ta ribosha prap, a kuptan? Po thjesht për mos me uqru me kryu parti. Thjesht për mos me uqru me kryu parti. Po që absolutisht nuk kanë asiloj funksionit. Po kjo moda që del nga një parti dhe krijon një parti tjetër, çfarë mode është kjo? Po çfarë moda kjo më kjo? Moda është ta kemi si familjen kur ka 3-4 vëllezër? Po. Edhe i ndan babai pasurinë edhe i thot ti do marrësh kaq, do dalësh tek dhoma atje, ti do marrësh kaq. Prandaj e thash pak më parë se këtu. Mirë, po dhom pastaj edhe bosh shpinë vetë atje. Ne kemi të sulmuar rast të ren. Tani flasim vendçes. Në mënyrë popullore ta dëgjojnë populli mbar në çdo skaj, kështu flitet. Ndajnë vëllezërit, se cili kolibën e vet, kështu dalin këta zotrinë që jemi nësë. Ky fakti që ka njerëz që kundërshtojnë, është një fakt pozitiv. Pra ka njerëz brenda partive, ne njohim gjatë historisë, apo nuk njohim. Njerëz kanë thënë që shko, kjo gjë as bëhet kështu. Edhe onë janë. Sa ka dhe ka të gudi. Sa ka një gjatësi ta zotrin? Sa ka një gjatësi? Çfarë faj ka ai që ai e thot vërtetën, ti s'do më për çafu. Ai po ta thot. Un kështu nuk e bëj. Ika. Ti se mbështet, por ai ngelet vetëm. Çfarë do bëj? Kështu ka pasur do ket gjithkohës. Pra, problemi është po, se sa dëgjojnë ta. Shenja akoma pozitive. Po nuk u grupuan, po nuk doli një grup i madh. Ne jo, nuk ka dëgjuar. Jo vetëm grup i madh, po duhet të dalë një grup individësh që të flasin në Shqipëri për ide dhe jo më për individ. Në të gjithë këtë histori demokracie, nuk ka rezultuar ndonjë figurë politike ose ndonjë parti tek e cila kemi parë një lloj shpresë. Ka patur një lloj rizgjimi, ka patur një lloj 2005-2009 mua më duk se erdhën shqiptarët nga jashtë, filluan të investonin në Shqipëri. Pra, kemi patur ne politikë bërës të cilët të vërtet po e ka merituar figurën dhe emrin politikan. Patjetër që ka pasur, por problemi është se këtyre lloj politikanësh ja u pren në 2008 që u votua ligji për kryetarokracinë. Po.
Kush ishte kjo mall? Cili është? Po e votuan në të dyja palët. Ore, cili është? Në 2008-ën e votuan të cili është ky politikan? Tani unë nuk përmend emra. Nuk flas me emrat, emra se s'po përmendim gratë për burr. Unë nuk kam përmendur emrin. Kush është ky mall? Po vdes nga dëshira për ta ditë kush është ky qemer. Nuk janë të gjithë. Unë jam me këtë, nuk janë të gjithë. Po këta që nuk janë të gjithë dhe janë këta që merren. Po s'ma çdo flasim ne shumë burr ne. Ideja është që nuk jep. Ja po kundërshtoj unë me emra. Sepse e prem në 2008-ën e votuan të gjitha palët. Po, kishim dy raste, Tërmetin. Tërmeti. Doli ajo zonja e nderuar që na krijoi një lloj qetësie të gjithëve. Çfarë zoj më? Mama e Petri Bozës. Luljeta Bozë. Luljeta Bozë, po. Të tërë u qetësuan, të tërë vlerësuan si figurë. Çfarë bëri politika? Ta ke mori, se shfrytëzoi. Po. A po politika nuk është nga e pasgjuar. E dyta, marrim Ilir Ali Mehmetin, që foli për sëmundjen. Edhe ai krijoi një qetësie, ta ke mori politika. Pra, njerëzit kur duan të ruajnë një lloj integriteti, fillojnë edhe Nigjo. Jo, vetëm kaq. Për ta përforcuar këtë që sapo tha Arioni, më thuaj në për studio televizive, kur ka pasur probleme të natyra të ndryshme, që del profesionisti dhe flet. Më ka më plot raste. Okej. Që pra, dalin, dalin gjithologët. Erion, dalin gjithologët. Kjo Luljeta Bozo, në unë në vendin e saj, nuk do pranosha të dalin si vetëm Luljeta. Jo vetëm Luljeta, po gjatë pandemisë. 19 vjeç në politikë, 80 nuk futën politikë. Kurse kjo Ali Mehmeti, në momentin që futet vetë në politikë, duhet të jesh asnjës. Ore, Nigjo, e ardhme është e patriotave, nuk është e ardhme e politikës. Ai nuk është patriot, sepse ai merret me dramën dhe me Rion Velin. Dhe nuk merret me Lul Bashën, që nuk që fjeti 4 vjet. Dua një mesazh në vonçë. Jan ka politika për fytyt gjithë. Mos më thoni që e meritojnë këto dy persona. Okej. Gjeni dikën tjetër. Mesazhi yt në vonçë. Mesazhi im është populli duhet zgjohet një orë më parë. Ndryshe ne do vdesim. Pik. Unë mendoj se secili prej nesh duhet ta bëj punën e vet, sado të vogël, çfarë do lloj roli që ka në shoqëri, me shumë dashuri për veten, për kombin, po edhe për të ardhmen. Arbis, për brezat që do vinë. Arbisi është u bën ca vite që është për revolucion të armatosun, marrin prokuria, marrin kush dëjnë, edhe populli mos çohen, po çohen për shpinën e vet gjithë secili, se pastaj është i bëm revolucioni, po fëmit i heqin nga Shqipëria, sepse Shqipnia po ja hanë të ardhmen e fëmijëve të vet. Çdo kush t'i heqë. Se kush do jetë në Shqipëri tani, po ikën fëmijët. Kërkush qejt, le ta marrin, le të bëhet kazan, sepse kështu e kanë bërë 30 vite. Po se vetë do merren. Je çik kontradikt me mendimet që thua këtu tani. Po pse çen kam kontradikt? Unë jam se nga një ran thua çou, nga një ran thua hajde tikim. Jo, jo, hajde tikim. Jo, hajde tikim. Thash, fëmijët hiqeni nga këtu, çoni në shkollu, thash. Sepse ti i hap një dritare, i bën ato të zgjut, për me dash vendin e tyre dhe me logjiku. Po fëmijët të kthehen apo? Po sigurisht që të kthehen, mor mos qesh në ato tavolinë, që shkojnë me si atje. Po kthehen prap, po nëse do të presim dhe çon, po pra, po ne do të bëjmë këtë pra, që të vinë ato, po si që nga kjo po shumë vonë. Shkollat tona të kenë cilësinë e shkollave. Ku janë shkollat tona, mor? Vetëm shoh, vetëm biznesi. Shko, universitetet private po funksionojnë, mor. Universitetet shtetënore janë dalë nga garaca që marrin 30.000 lekësha, 40.000 lekësha për provime. Nuk do përgjithsoja. Po sigurisht do e përgjithsojmë se do i shpëtojmë 10 pedagog. Nuk e përgjithsoj. Po 95% janë langaraça, po të them. Po ta siguroj që janë langaraça. Sepse unë u bënë 10 vite që jam nga një universitet një tjetrin për studime, sepse më pëlqen studioj dhe shoh pedagog langaraça, po të them. Do në emra, unë jam me emra. Ka nevojë se s'ka nevojë. Po gjeti një universitet. Po pra, jo më jo, unë kam shumë fakte më se këto. A di si më duken këto? Unë kam pas, shife, i ka sot në Universitet të Sporteve në Tiranë. Për një fletë që kisha me lanë provimin, me lanën me prit 3 orë, dhe më thanin, hajde provi, jebe provimin nesër. Aty ka 50 profesorat asociu me profesorat doktora, më thaj e thash. E kupton ti ku kemi më rritni, bajnë godina 3, më thaj e thash, për nuk shëben asë gja. Një master që i kam palanë pa ba, atë për fajnë e tyne, me ti një vit pa u zhvillu dhe mi kreditet e vitit që nuk u ba mi fjalë mi njene, paguva 7 milion e gjysë masterin. A kupton ku jemi ne? Sistemi shkollor, politika po e vret me qëllimin që të rriten sa më shumë ignoranta dhe mos kenë ardhmë. Ti marrin si delet. Po mos thuj që janë shpresa ke pedagog. Shpresa është ke patriotat, ato që e dojnë vendin dhe me 5 klasë shkollë, e du vetë fëmin të më thotë, nërkohën po luftoj këtu, po fëmin po anisi okay. Jashtë dhe të thamë ajde. Nuk funksion, nuk jemi në Suedi asë në Danimark ne, që ti i thu, oj po, shtë të rëmë një se të kusë në fjekim dhe verdiktin e vënqës. Se cili të luaj rolin e vetë, qoftë qytetari thjesht, qoftë intelektuali, po ama se cili të bëj rolin e vetë, dhe punën e vetë me shumë dashuri për vetën, tash për vetën, për kombin, dhe për të arme. Në gjithë vendet e linjes, jemi vendi ma zhumili gjithë blokut ish komunistë.
gjithkan hynë në Europë, gjithkan kanë bërë mrekullina. E pa atë 40 vjeçare vuni Rumania kry prokurorën. I shkatroi me ministra, zëvendës ministra, drejtora drejtorish i Kalbin Burg i umorri pasunin. 40 vjeçë. Kurse se... këto palaçët ton hinë dalin spak nga mos bën më thënë. Amon më ka zotë. Verdikti në rion në vend që un besoj një gjë që ne jemi kthyer në butak. Po, në casi midhje. Kemi humbur atë cilësinë e parë të shqiptarit që thotë ai kur trondite shqiptari, trondite gjithë bota, që ka qenë një shqiptar shumë i fuqishëm. Por prap, mos na kanë hedhur kështu elm gjarë për çfarë do të thotë. Po mos kanë hedhur elm gjarë, është vërtet kjo? O zoti. Por në të njëjtën kohë, mos i besoni këto teori ore se ne e përmendim, por nuk e besojmë. Po. Në të njëjtën kohë, un besoj se nga dhimbja lind perla, nga dhimbja lind shpresa, nga dhimbja, nga ajo që Arbisi që nxjerr na zëmbra sipas emisionit Vënçe, se ne me këtë Vënçe, unë e shoh shpresën shumë të afërt. Kjo ishte rubrika Vënçe në Bardhazi në këtë sezon të 17, do ndalemi në një hapësirë të shkurtër publicitare për të hedhur në verdiktin e dy kauzave të tjera shumë të rëndësishme. Një temë shumë e rëndësishme po shfaqet në këtë periudhë. Tërmetet. Po s'kemi pas tërmetet. S'kemi pas ne, po nga pas komshit. Dhe ne du të marim masa po? Që të mos në ndodhi ajo që në ndodhi. Po. Mi po tani ka dal një ligjiri. Tani, se qa do thot këj ligjiri, se qa mëndje ka? Se si projekt ligjë, në fakt, se shbër akoma ligjë. Po. E, unë them që shbër ligjë, pa u se më shpejt bëhet. Si gjithmonë në studio me njerëz prestigjioz, është me ne Arben Meçaj, veni faleminderit. Është me ne Ariola Sheri, faleminderit. Përshëndetje. Dhe profesor Enrico Ceko, faleminderit, jeni me ne si gjithmonë. Tani, kjo agjensia që presupozohet të jetë një agjensi shtetërore, e cila do të mbledhi kontributet tona individuale për të siguruar shtëpit dhe çdo gjë tjetër nga fatkeqësitë natyrore, presupozon të jetë një gjë e mirë për ne, e keqe për skemat e sigurimit, apo e mirë dhe e keqe për të dyja palët? Ha, vënd që e fare e duhet. Vënd që e do. Përsa kohë që është hedhur për diskutim, pra, ende nuk është miratuar, akti për taksimin e detyrueshëm mbi pasuritë e paluajtshme të çdo lloj kategorie, pra njësi tregtare, biznes, pasuri e paluajtshme personale, pra individit e jona, unë mendoj që është një taksë e shtuar për ne. Tani, kush u pyet për këtë? Nuk na ka pyet ndonjëri asnjëherë. Atë e dim ne po. Atë e dim ne. Kështu që po mbase kanë çuar në një email ku nuk e dim. Po jo, shiko, mjafton fakti që në çdo fushatë elektorale kur fillojnë që të bëjnë fushatën, askush nuk deklaron se çfarë do bëj, kuptohet që as nuk të pyet se çfarë do bëj. Qartë. Sepse nëse deklaron se çfarë do bëj, populli pasaj mund t'i kërkoj llogari që premtove këtë po zgjore. Ja, se mbas është deklaruar dhe nuk e dim ne, bëni. Ka ndonjë informim për situatën në fjalë? Që është bërë dhe ne se kemi ditur akoma? Atëre në parantezë. Po. Ndodhi tërmeti i 29 sa ishte? Nëntorit. Nëntorit, po. Nga buxheti i shtetit doli një sasi jo e vogël leku. Po, një pjesë e mirë ishte u rregulluar me donacione, po. Nga buxheti i shtetit, po, plus donacionet, po nga buxheti i shtetit. Ishte taksë? Ishte taks? Ishte taks ai që doli nga buxheti i shtetit? Ktu fillon debati. Para me një fjalë, kur përdoret një situatë emergjente, gjithë drejtojmë syt nga shteti. Po. Dhe i themi paguje. Dhe gjithmonë në konceptin ton, shtetin e shohim si një supermarje që ka lekët në xhep, dhe që ka detyrimin të na paguajë çdo dëm që na bëhet ne. Duke hequr veten nga një përgjegjësi, ç'të keqe ka këtu? Qartë. Ka një dikeqe sepse unë jam në shtëpi, të cilën e kam paguar për qenë e sigurt, dhe nuk ka arsye pse lekun tim, që më merë buxheti i shtetit, ta shpjerë në një vënd, tek një shtëpi, e cila nuk e ka vërë më njën kur për sigurin e shpiz, dhe tërmeti e dëmtoj. Kështu si shtë dreni, ka të drejt logikisht. Me shtë drejt ti ma merë lekun tim dhe e kanalizon në drejtim, pa? Kjo, edhe një plan tjetër, politikisht, këto situata, fillojnë agravohen duke vënë shtetin për para një detyrimi suplementar i cili
në një moment duke si kur pozitiv problem, po në kraun tjetër prodhon vakum material në kraun tjetër. Atëre pikërish, për këtë arsye, që kur ndodhi tërmeti, unë vetë kam qenë, unë vetë kam qenë, një nga personat që kur kam dalë kam thënë. I pari. Tani, është i drejt argumenti dhe... Ke qenë i pari që ke thënë që ta hamne me i fjallë. Shiko se varet nga cili këndvështrime e shikon situatën. Po ja nga këndvështrimi që shteti u varfërua, por ato lek që pagoj. Shtetin parim nuk varfërohet asnjëherë. I ka mundësi që qëndron koncepti që tha Arbeni tani apo nuk qëndron koncepti sepse ne se nuk qëndron. Ne pretendojmë që jemi një vend që kemi kapërcyer disa faza, jemi ndër vendet në zhvillim që si e ka zgjidhur bota këtë gjë? Po bota si e ka zgjidhur bota? Bota ka një kulturë, bota perëndimore ka një kulturë që shkon edhe e bën vetë sigurimin e jetës, banesës, makinës. E bën individi. E bën individi. Ke kompanitë e sigurimit. Pikërisht pra këtu do dhe unë këtu doja atë. Edhe unë jam në një plan tjetër, pra si është. Po pse nuk e bëjnë kompanitë sigurimet Ariola në Shqipëri? Po pikërisht, pra sepse ke për opinionin tim, për logjikën time, sigurisht që janë është një propozim i Ministrisë së Ekonomisë dhe Financave bashkë me autoritetin e mbikëqyrjes financiare. A më foja po? Me në bashkëpunim me propozimet e dhuruara nga Banka Botërore, por nga ana tjetër duhet mbajtur parasysh që janë anashkaluar të gjithë operatorët e tjerë, të cilët janë të interesuar drejt për së drejti për këtë. A ka grupi interesi që s'janë përfshirë? Konkretisht. Konkretisht, kush është për... Ka autor që nuk janë përfshirë. Së pari një kompanit e sigurimit. Po, pse? Sepse vetë shtetit do të krijoj, apo... një agjenci të ngjashme me ta. Një dispozit ligjore. Do ta krijoj si fond tërmetit vetin, që tjetë në kompetencën e shtetit shqiptar, por nga ana tjetër ka një klauzolë aty që e le të hapur që mund të vi një operator teknik ndërkombëtar. Pra çfarë do të thonë, do jepet me PPP dhe kjo tani? Po, me PPP po, jo PPP ndërkombëtare. Do të sjellin një operator të huaj. Pse? Për të konkurruar agjencitë shqiptare. I ke operatorët, i ke kompanitë e sigurimit, kanë financën, kanë teknikët, kanë eksperiencën, kanë fuqi kompanitë shqiptare të sigurimit në raport me ato të ndërkombëtare. Po sigurisht, të gjitha, të paktën ata operatorë. Marrim ligjin për sigurimin e automjeteve. Po, sigurimin e ligji për sigurimin e automjeteve funksionon në këtë mënyrë. Po. Që, shikon, nga 100% e totalit të siguracioneve... Po, ka një byro ama, që kujdeset për ca raste, po. Ka 100% e totalit gjithë siguracioneve që bëjnë shqiptarët, po thuj se 95% është siguracioni automjeteve, për shkak sepse është me ligj, është i detyruar, ama, kompanit që bëjnë siguracioni automjeteve janë kompanit shqiptarë. Okay. Dhe janë kompanisë shqiptare. Si po na shkalojnë kompanitë shqiptare? Janë kompanisë shqiptare që risigurohen jashtë shtetit. Ja të dëgjojmë pak Arbenin. Që janë të mbrojtura nga risku. Atëherë ne kemi edhe një sigurim detyruar që është sigurimi shëndetësor dhe sigurimi shoqëror. Që funksionon. Jo, funksionon ai që kemë të bile. Funksionon. Çdo rrok që merr. Ne kemi shëndetësin falas? Një minutë. Sigurimi thash, një minutë, mos i ngatrojmë gjëra. Sigurimi shëndetësor. Sigurimi është pagesa, po sa pagesa shërbimin që po paguan. Kjo është ideja. Pra, përveç të sigurimit shoqëror shëndetësor që janë të detyrueshme, është dhe sigurimi i automjeteve, pra i transportit. Na u shtua edhe taks tjetër për sigurimin e banesave nga tërmetet. Tani sa do e marrim këtë shërbimin se një 130 vjet ka rënë tërmet në këto. Nuk është në një vend, është vend seismik, është cilësuar si i till, po këtë se ka Greqia këtë lloj takse. Okej, okay, Arben. Do ta ketë Shqipëria. Po, përgjigje? Atëherë, kemi sigurinë... Zonjë, se të bërë ajo pyetje. Nuk përgjigjem çdo ndryrje që bëhet, sepse kam logjikën time dhe do sqaroj logjikën time. Po. Pra, në qovë se ndryrje është absurd, unë nuk mund të rinë absurd. Unë do rinë në logikën time. Jo, s'ka pyetje absurd, ka përgjigje, kemi thënë. Në qovë se ndryrje është absurd, dhe thesh. Përgjigje për ja punë, ne kemi sigurimin e detyruar, që është sigurimi i detyruar shëndetësor, kemi dhe sigurimin e detyruar, sigurimi shoqërore, pensionet. Po. Që janë këto janë fonde? Janë absolutisht të pavarur nga qeveria dhe funksionojnë në vete. Tani po shtohet një fond, quhet fondi kombëtar i tërmeteve, i cili është... Po, dy të parat kanë treguar që nuk kanë rezultuar mirë në benefit të qytetarit, apo jo? Nuk është e vërtet. Pse s'është e vërtet? Na e kundërshto. Sepse të gjithë pensionet paguhen me këtë fond. Po... Ja që funksionon. Po, sigurimi shëndetësor, paguhet me atë fond? Po, jime të sa t'i marrë me radhë, me sa t'i marrë me radhë. Do t'i marrë me radhë, mëj. Po. Edhe sigurimi shëndetësor paguhet, sepse të gjithë... Të lutem të ashti. Ma thuaj një vënd që paguhet, se ne do shkojmë të para. Të shpje dhe rëfën dhe qikë e rofsh. Pra me i fjallë, në momentin kur ju zonjë do t'i një shtatë zanë dhe kini paguhet sigurimi shëqërore, për një vit,
Ky fond ju paguan. Okay. Në momentin kur ju shkoni në spital dhe mirë raport, ky fond ju paguan. Pra mos ngatrojmë fondin e sigurimit shoqërore me shërbime shëndetësore. Okay. Ju ngatroni tani një fond me sigurime dhe pastaj thoni, shërbime shëndetësore nuk është cilësi, nuk do të jetë cilësi. Sepse në çdo vend të botës, përgjithsi, shërbim publik nuk okay, është niveli është shërbim privat. Pra, është tjetër gjë. Tani vjen te fondi kombëtar i tërmeteve. Po. Gjithë risku, gjithë problemi që kemi patur në këtë periudhë ka qenë PPP-t. Po. Ku provohet? Po do jepet edhe kjo. Nuk do jepet fond vetë. Po. Po nuk do jepet në fond. Po ç'është kjo agjencia huaj? Që qen nga më e mirë se agjencitë shqiptare. Një nga dispozitat e projekt ligjit. E projekt ligjit. Po. Fondi është fondi i cili instalohet pranë Ministrisë së Financave. Ekziston si supermarket private. Është shoqëri aksionere. Ka një problem të madh pasaj. Kjo shoqëri aksionere që duhet ta sqaroj përderisa jemi në fazën e debatit publik. Po. Që nuk kupton aksionere? Po. Që nuk kupton aksionere që të vinë njerëz nga jashtë supermarkets dhe të bëhen aksionera dhe të marrin fitimin dhe gradualisht kjo supermarket aksionere nga dorë e shtetit kalon në dorë dikujt tjetër. Qar? Në ç'raport, kjo supermarket që i cili ka në këtë moment që flasim aksioner të vetë Ministrinë e Financës, nuk ka asgjë tjetër. Çfarë thot ajo për këtë që thot zonja? Po. Thot po më zotri, që ajo të kryej funksionet e vet, mund të marrë në krah dhe operator vlerësues, të cilët janë të kontraktuar për të kryer një proces pune. Qar? Për auditim thot, mund të marrë, jo mund të marrë, por do të marrë supermarket të huaja po. Për të bërë auditimin. Po, si auditimin si ja bën AMF-ja sot në Republikën e Shqipërisë. Autoriteti mbi qyrjes financiare është institucioni me kushtetut. Është ky që u bë ministri i financave është drejtori i tij sot. Dhe është saktuar nga parlamenti. Nuk u shkarkua dot ministri sepse do ta shkarkohet okay, logjikën e kuptuam. Pra mirë. Fjallë, çfarë tani mbarvajtja s'po na shpjegon. Po. Ajo të cilën ne duhet ta kuptojmë dhe ta transmetojmë qytetarit, nuk është sigurim fond sigurimi, në kuptimin privat. A është taks? Ështëuar. Jo, nuk është taks. Po pse nuk është? Po çfarë është? Është fond, arë dhe njërë. Atë kjo është. Arben, atere, ti do e paguash. Çfarë quhet ajo? Pagesë me knejsi apo taksë? Tani unë nisa jo pa qëllim, nisa me faktin që buxheti i shtetit për tërmetin që ndodhi në Korçë, për tërmetin që ndodhi në Dibër, për tërmetin që ndodhi në Durrës, Tiranë. Po shumë mirë bën buxheti i shtetit. Nxori buxhet. Nxori buxhet. Po. Dhe këto janë pare tona, më i fjalë. Janë pare tona dhe do t'i kuptojmë këto që buxheti italian zori buxhet kur atë tërmetin italian. Ç'ndodh në perëndim. Edhe qeveria Marokut zori buxhet tani për tërmetin që ata para disa ditësh. Ç'ndodh në perëndim. Edhe qeveria japoneze nxjerr buxhet kur ka tërmet një japone. Jo vetëm se Japonia e ka, ka një strukturë tjetër. Ç'ndodh në perëndim. Jo siguracion, po ka taks. Që të flasim të gjithë tani. Ç'ndodh në perëndim. Në perëndim. Të gjitha ndërtesat janë të siguruara. Legislacioni i sigurimit ndërtesave ekziston. Te kompania bën tjetër gjë. Në çonse bie tërmeti. Ska lidhje bie. Ska lidhje. Është siguruar ke kompanitë vendas apo ke kompanitë të huaja? Janë te kompanitë ndërtimit ato. Edhe një në çonse bie tërmeti. Në çonse. Ja ta dëgjojmë juristën se nga ana juridike po shpjegon shumë mirë. Jo, më shpjegon shumë mirë, po shpjegon shumë mirë. Në çonse bie tërmet, në çonse ka përmbytje, në çonse ka zjarr në shtëpi. Qartë. Ju e keni parë me qindra filma që keni parë me gjithë ngjarje. Janë siguri me se ka shu e ka rregulluar, po e ka rregulluar procesin. Ka rregulluar dhe përderisa ai e ka rregulluar në proces, po. Ne kemi 30 vjet që kemi prodhuar mekanizmin, këtë mekanizëm kemi prodhuar. Okay. Më fal, prisë po, nuk kaloj. Prisë po lëra pra, ju. Pra, jo më se duhet ta sqaroj këtë punë. Po dalë mo, do flasim dhe ne. Po, s'ka gjë, s'ka gjë. Mund ta sqaroj këtë gjë. Po s'ka se kam sqaruar fare. Ne ta dini, ka 30 vjet që në Shqipëri sigurimi i shtëpive ekziston në kompani të. Po s'ka bër gjë. S'ka bër gjë, nuk ka funksionuar. S'ka keni fajin, po e paskan fajin. Po në këtë moment. Në këtë, po sepse ra tërmeti dasjera për tyre nuk dëshpërdej askënd. Jo, këtu ka drejtë arbre, një jemi përgjigje. Po jemi përgjigje, këtu ka drejtë. Shteti tha, e para, e dyta, sepse qytetari Republikës Shqipërisë, akoma nuk është i përgatitur, që të siguroj shpinë e tia, dhe e vërtet është, që të gjitha këto supermarket që janë sigurime shoqërore, sot, më falë, sigurime shtëpis, janë sigurime jete, sigurime jete sot nuk bëhë. More, gjysmën e kohës, tani, lipi kohës që të përgjigje. Tani, pse nuk e bën detyrën si duhet, mos... Siguracionet aktuale me rastin konkret për cilin diskutojmë. Ajo ne ka patur raste që janë siguruar shtëpitë pranë këtyre agjencive. Siguracionet aktuale mbarojnë fund vitit. Fondi që po krijohet nuk skadon fund vitit, por grumbullohet për të përdorur në rastet
Skema është një si kemi. Tani jo Arbeni kishte të drejtë në parantezën që ajo la klubi. Ju mund të jeni dyshues për mënyrën se si do menaxhojmë kredinë në një kredi të bankës. Jo, banka të detyron të bëjë sigurimin e jetës. Banka siguron të detyron të bëjë sigurimin e objektit. Vetëm këto ka funksionuar. Ka funksionuar se ka detyruar banka. Pra, në momentin kur ka instrument që detyron funksionojnë. Përndryshe, më thonin që qytetarët në Republikën e Shqipërisë, i cili në mënyrë të lirë dhe të pavarur ka bërë sigurim. Dhe ky është problemi që kemi patur ne me sigurimin shoqëror. Si më falë sigurime, me kompani sigurime, të cilat, dhe të gjithë dalit e tyre publike, mërë zotërin, kuptoni që do sigurime, ja, ja, një sekundë, ka, Jolat, na e shpjegoj pak pse nuk e bën detyrën si duhet, po. Beni tha që sigurimet janë, po s'funksionojnë. Po. Po sigur të bëhet ky ligji e të mos funksionojë? Jo, se kjo është detyruar. Kjo është detyruar. Dhe janë instrumentat tjera pasaj që detyruar. Arben, sigurimi për makinat të ishtë detyruar. Arben, të lutem. Arben, sigurimi për makinat të ishtë detyruar. Sigurimi për jetëm, për ndërteza nuk ishtë detyruar. Sigurimi për banesa në detyrmeteve është dhe në Turqi, për shumbull. Marim rastin e Turqis. Është vënd sismik, është siguruar, është takset detyrushme për gjithë. A, pra është? Po pa tjetër, po sa funksionon. A tje ka probleme në Turqi? Se sa funksionon? Funksionon për kulli? Në Shqipëri, shumë qytetarë shqiptarë janë... Në Turqi janë të kompanit private? Jo, mërë, jo, shumë. Kjo model që kemi në është Turqi. Edhe në Rumani kjo model është. Edhe në gjumë vëndet lindës është kjo model. Në Spanjë është. Sepse janë modele, krimi fondesh. Dhe fondet tashmë, po të qikosh, u folë për fondin e shpiragut. O Arben, të lutem. Fond investimesh, Jola. Pra, fond investimesh, edhe ky është fond investimesh, shiko. Ja një sekondë, Jola. Ka diçka në momentin që në Republikën e Shqipërisë, shumica e qytetarëve janë me kredi. Dhe çfarë ndodh? Patjetër që të marrësh kredi, duhet të sigurosh përveç se jetën e kredimarrësit, siguron edhe banesën që ti do lësh kolateral në kredi. Tani çfarë ndodh? Kjo taks që ti paguan në kompanitë e sigurimeve që operojnë Republikën e Shqipërisë, kjo taks nuk paguhet specifikisht vetëm për tërmetin, por paguhet për tërmetin, për zjarrin, për përmbytjen e të tjerë të tjerë. Pra, i ka të përfshira. I ka të përfshira. Pra, kështu siguracion all inclusive. All inclusive. Tani çfarë ndodh? Në qoftë se shteti shqiptar vë një taks të dyfisht, e cila është e shtuar, pra po them, pra e paguan dhe atje, e paguan dhe atje dhe në asnjë vend s'merr benefite. Tani ajo që mendoj unë është kompanitë e sigurimit që operojnë në Republikën e Shqipërisë. Pse kanë mbyllur gojën kompanitë e sigurimit? Pse heshtin? Jo, jo, e kanë mbindur, e kanë mbindur disa herë. Shikoj, ky si projekt ligj është diskutuar dhe më herët. Ka filluar që në 2017. A do të ta them kështu vënë çfarë dhe unë ftuam përfaqësues të kompanive të sigurimit dhe thanë që e kot të vim se ata e kanë vendosur. Kjo është problemi i shqiptarëve pastaj, të gjithë neve. Po. Vite tek faza. Mbase nuk kanë këllqje dhe vin ke argumenti i Arbenit, mbase nuk kanë këllqje që ta marrin përsipër këtë gjë. Po, kanë këllqje që ta marrin përsipër, shikoj. Të pagojnë një taksë të tillë. Edhe kompanitë ndërtimi, tani kompanitë ndërtimi e paguajnë? Përmendi. Jo, jo, ka pasur probleme. Dhe prandaj po i taksohet qytetarit që të shpëtojnë kompanitë e sigurimit. Domethënë qytetarit do mbaj kompanitë e sigurimit, do mbaj kompanitë e ndërtimit. Jo, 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 mos i gatroni gjëra tani se po. Pas keni qenë supozoj nuk është kështu. Tani mos flisni kot, nuk është kështu. Po, si është? Po nuk është kështu. Si është? Okej, si është? Tani sigurimi banesas në kompaninë e sigurimit ka një dispozit fundfare. Kompania e sigurimit nuk merr përsipër dëme që vijnë nga fatkeqësi natyrore. Nuk i merr përsipër, sepse është e pamundur të merr përsipër. Vetëm zjarre. Dhe ky fond që po prodhohet, që është një fond i cili do të ketë destinimin që në rast tërmetesh të vijë një pjesë të dëmit që shkaktohet, të ta kaloj drejt të fondit të rindërtimit, se fondi i rindërtimit është tjetër. E qartë, e kuptoj. Dhe ndërkohë të dëshpërblej brenda natyrës të caktuar, brenda përmes sa po, qytetarin i cili është dëmtuar dhe është çfarë tani? Ky është një fond solidariteti. Pse e them solidaritet? E them solidaritet. Si bashkimet profesionale, e kuptuam. Po jo, po sigurisht është gjëra normale. Tani, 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 apo ata personat që në erdhen nga Kosova ne dhe në nëzorën trupat nga Rënoja. Kush në duheshe më shumë në këto momente ne? Se mund ndodhi tërme tjetër, apo jo? Ndodhi tërme tjetër, ne në duhen këta personat që janë grupet e emergjensës që në erdhen nga Kosova, apo në duhen të kemi stafe tona? Mirë, mirë, është tjetër mua betë që jemi apo si jemi të pregatitur ndaj katastrofeve natyrore dhe emergjensave.
Por atë me çështje tjetër, por atë me ti, ata që vinë gjithë nga Kosova, gjithë Amerika, ka çështje tjetër. Vetëm 10 njerëz. Vetëm 10 njerëz. Okej. Ë, vetëm 10 njerëz shpëtojnë. Ja ku kanë gatshimin për Benin. Beni tha kështu. Po. Pse të harxohen lekët e buxhetit të shtetit, tha? Për tërmetin, çpun nga mund se ra tërmet atje. Është arsyetimi drejt, ky mund të përdoret për gjitha gjërat. Shkove në spital se pive drogë, edhe unë mund të them. Po ka dy mënyra. Pse pi drogë jo mos pi drogë. Po, unë kam brenda logjikës së Benit. Po. Tani, në qoftë tërmeti ta zon bie në X vend të Shqipërisë. Eksakt. Kusur kam të paguaj unë? Atëre. Se prapë është e njëta logjikë që funksionon për ta zonë. Prandaj provoj fondi, ky është fond solidariteti. E përsia dhe e mirë e këtij është që nuk i është lënë në dorë privatit. Shiko, dhe i kusht është o ardhe se shoqërit aksionerë të mirë sa janë. Ka fondin e vet, ka buxhetin e vet, nuk e derd buxhet shtetit, pra nuk është një fond që kalon buxhet shtetit dhe përdor buxhet shtetit. Jo, e administron vet kjo si përmarrje. Jo, jo. Pra këtë duhet të kompanive sigurimi. Do të thotë pse pa harxhon lekët e mia kur mua s'më ka rënë, po e harxhon për atë. Dhe ky është fond solidariteti. Qoftë mjekësi, po qoftë edhe makina, s'kam pyetje. Ke bërë plasje për makinën 10 vjet jashtë, po ke paguar çdo vit, çka? Fondi solidaritetit nuk mund të jetë. Unë s'kam rënë 5 fur buke që të merrem me Ardenin. Tani Arden, bërtasësh nuk do thotë se ke drejt. Po ka vuxhut për vendje. Jo, jo. Të bërtasësh nuk do thotë se ke drejt. Kam një miku, e di çfarë thotë. Tani, këtë rast e quan humor burgu. Mimi, po, po, dakor. Po deri tani këtë mua vetë. Bëjmë një krahasim me siguracionin ato mjeteve. Po. Sa njerëz paguajnë siguracionin ato mjeteve? Të gjithë. Shqipëri ka 700.000 ato mjete që gjithë paguajnë siguracionin. Të gjithë me një përqindje të vogël që s'paguan. Sa aksidente ndodhin te këto 700.000 ato mjete? Ora po më argument mua ty, atë timin apo koncertatin? Po. Se ky është argumenti i. Pra, ky është risku. Cili është risku? Dhe kjo është edhe për të kesa. Po pra tani risku në këtë rast nuk e merr privati, nuk derdhet fonde privati, po mbështetesat. Nëse sigurohen ndërtesat, sa është risku që të bjerë tërmet? Dhe kjo është logjika pasaj që fondi akumulohet. Sa është risku që duhet bjerë tërmet? Se zakonisht po diskutojmë. Si zgjidhet kjo gjë? Nuk mbarojmë se ti vole tani, po flasoj. Ju më çka lidhje me riskun kjo? Çka? Patjetër. Ne jemi vështirësmik, jemi me risk. Ju folët për një kohë. Ne çdo sekond presim tërmet. Ju folët për një policë. Edhe Turqia është e ka bër. Ju folët për një policë sigurimi. Kush funksionon më? Ju folët. Kush ta më funksionon? Ne kuptojmë paralelisht. Ju folët për një policë sigurimi që paska një klauzolë në fund. Po, që banesat përjashtojnë nga tërmeti, jo se është e vërtet. Si? Ato janë me të cekuar. Si? Do të asigurosh ti banesën për të gjë, po. Do të asigurosh banesën për të gjë, po. Qarë tha shumë, se s'kam për të gjë, pra. Ti thejë që në... Jo, ai po thotë që sigurisë, jo, nuk është tërmet i tij. Do të shkaktohet nga fatkeqësi sa të rrojë. Nuk ta merr më sipër. Ta merr më përsipër. Nuk ta merr. Po e ka me çekin. Po farë më fare. Do të paguash më shumë. Do paguash më shumë. Po patjetër që do të paguash më shumë. E ka me kërkesë. Po, po ka, e ka si policë sigurimi sepse që pas tërmetit, kompanitë e sigurimit patën një boom nga. Tani si zgjidhet kjo situatë që edhe kompanitë e sigurimit janë në harmoni që të ndihen që punojnë në këtë vend? Si zgjidhet për sa kohë që auto autoriteti i mbikëqyrjes financiare është autoriteti që rregullon politikat, që programet të gjitha të kompanive të sigurimit, pra është autoriteti që i mbikëqyr, i licencon etj etj. Atëherë të jetë ky autoritet mbikëqyrës i këtyre kompanive të sigurimit dhe patjetër po, nuk është më e thjeshtë, pse duhet krijosh një fond tjetër? Lind rreziku që a beson te privati? Në radhë. Lind rreziku a beson te privati? Duhet të lidhur çështja me këtë garant shteti. Të kjo që do të bëjmë. Është garant shteti. Kjo është ta bëjmë sigurimin. Por te privati, po shteti thot jo te privati, bëhet te shteti sepse borx, buxheti që prodhohet te shteti përdoret më tepër interes publik, ndërkohë ku fondi që vetet te privati i shkon privatit. Pra, këtu nuk shohë çështja e taksës që i bëhet popullatës, por kjo taksë nuk duhet të jetë te shteti, por duhet të jetë privati. Kjo është logjika këtu. Gjë që nuk funksionon. Logjika është që ne jemi sot ditë, edhe sot e kësaj ditë ta kuptojmë mirë. Po bëni dëgjoni tani mos i jeni mirë tërë ato. Politika e sotme e sigurisë dhe nuk goditet, po zot, nuk goditet fare. Dhe një herë ne se bankat nuk kanë lidhje me këtë fond. Bankat do ta kërkojnë sigurimin e ndërtesës dhe do ta kërkojnë nga kompanitë private. Konkretizoi idenë. Beni morë gjithë minutazhin. Po normal do ta marr pa diskutim. Po po Ariola, një gjë normal ç'ka bëj. Argumenti ka thënë do ta bëj. Asnjë nga ne, as un, as Enrico nuk diskutuam që jemi kundra parimit të zhvillimit, sepse të rregullimit me kuadër ligjor e gjitha këto. Por jemi kundra që ti e bën të detyrueshme
që ti do të krijosh një fond kombëtar tërmeti, që ti si autoriteti mbikëqyrjes financiare që rregullon gjithë politikat e kompanive të sigurimit mund të sistemosh edhe këtë pjesë, që solidariteti nuk konkretizohet me një taksë të detyrueshme, unë dua të bëjmë solidar, po bëjmë solidar, ndihmoj komshiun se ju prish muri gjatë tërmetit, por jo e detyrueshme. Pra, ne jemi pro politikës dhe rregullimit me kuadër ligjor, po ti në fund të ditës kjo është taksë e shtuar për shqiptarët. Okay. Kaq, rregullimin e bën AMF-ja me kompanitë e sigurimit. Nuk ka pse krijohet edhe një herë një fond kombëtar për tërmetet me buxhet tjetër me gjitha me radhë. Ky është opinioni im. Dhe përveç kësaj, ekspertët janë përjashtuar, e thash dhe një herë, duhet janë ekspertët. Për shembull, në Greqi, çka ka që më bën përshtypje? Në çdo 5 vite në Greqi vjen teknikët, profesionistë dhe masin se ku janë godinat, çfarë konstruksioni janë, bën vlerësimin e pronës, si e kemi këtë betonin këtu, a është konstrukti bazik në rregull. Kjo mund të ishte një parandalim i fatkesive natyrore. Ka dhe një problem shumë të madh. Që llogaria ti kemi një çështje në pronësisë të pasgjedhur. Kështu një njerëz që nuk ka dokumentat e objektit në cilin banon, jeton, ku dion. Po, duhet paguaj. Kush e paguan siguracionin? Është zgjidhur kjo gjë? Kompania ndërtimi thotë unë kam bërë objektin, e kam shitur, ai ka paguar lekët, po sa marr dokumentet. Dhe ja ku vi problemet e zbatimit i ligjit. Dhe si kjo kam mira, pronat kësaj natyre. Ja një sekond se që nga zgjidhur. Si është zgjidhur Arben? Po, është zgjidhur. Pari, tani është në diskutim një projekt ligji i cili është interpretuar tmerrsisht politikisht. Qartë. Që ka të bëjë me atë që tha zonja tani, me sigurinë teknike antisizmike të ndërtesave. Një projekt i cili do të futet në gjithë territorin e Shqipërisë për të testuar sizmicitet ndërtesave. U interpretua që shteti do të prish ndërtesat, do t'i marrë lejet ndërtimit dhe do t'i bëj vetë. Ky është interpretimi që ndodhi. Në fakt nuk është ashtu. Është një detyrim dhe është detyrim. Po për ata o Arben që nuk e paguajnë dot. Për ata që nuk e paguajnë dot. Se paguajnë nëse s'kan. E dyta. E dyta. E dyta. Ligji vetë aty, projekt ligji thot për të gjithë personat që janë me përkraje sociale, pra ajo kategori që nuk e paguajnë, nuk e paguajnë. E treta, të gjithë personat të cilët nuk e paguajnë, nuk do të marrin shërbimet e tjera, dhe mos harroj që sot sistemi i shërbimit oficial në Republikën e Shqipërisë është bërë gjithë online. Po pra, dhe në momentin kur ti nuk e paguan, qoftë edhe ti person, që ke një shtëpi dhe nuk e paguan, nuk do të kesh shërbimin. Prandaj shteti ka prodhuar një mekanizëm dhe do të kuptojmë është një mekanizëm. Çdo taksë që prodhohet dhe çdo kërkesë që prodhohet është një barë për qytetarin. Por du të kuptojmë benefitin e saj dhe përdorimin e saj. Sepse edhe përgjigje ata që nuk mundet ta paguajnë një gjë dot. Nuk mundet dot. Po mundet dot se kanë. Kështu i kanë burimin e të ardhurve. Më duhet të thosh ashtu. Sa thash ata që nuk paguajnë, janë persona të cilës i ka klasifikuar si persona me asistencë sociale dhe personat me asistencë sociale janë ata që thua ti këta me ligj nuk paguajnë. Çfarë do Projekt ligji e sqaron shumë mirë që pronarët thot. Po ti si ke të gjithë të regjistruar në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës. Për personat që nuk kanë mundësi që ta paguajnë. Është tjetër gjë. Shteti merr përsipër pagesën e detyrimit. Është thënë është nenit i veçantë në Jo, më thot, jo, ai thot personat me asistencë sociale. Pra ata që janë klasifikuar. Mesazhi i fundit, nga një fjali e Enrico, mesazhi i fundit. Unë mendoj kështu që kur një qeveri merr përsipër që të bëjë diçka, duhet ta deklarojë që në fushatën elektorale. Po. Gjërat që i nxjerr rrugës si shashka nuk janë të kënaqshme si janë të mira. Okej. Unë votoj. E qartë. Unë votoj për ligjin, për gjën, për çdo bëhet. Arjon, të gjithë operatorët tregtar, të gjithë palët e interesuara duhet jenë të involvuara dhe të reagojnë në momentin e duhur, pa marrë veton dhe të kalojë si ligj në kushtet kur jemi akoma në një propozim të aktit. E dyta, në logjikën time, dakord me parimin e rregullimit të gjës me kuadri ligjore të gjitha këto, por nga ana tjetër, rëndon rënd e para taksa pagusit, e dyta
Për sa kohë që është 0.1%, ai sa është parashikuar, nuk ka një vlerë saktë sa do jetë primi sigurimit, por 0.1% të gjithë vlerës totale të pronës, do ta i çdo një vit. Nga ana tjetër, çdo një vit, pra do jetë kontrata një vjeçare, do rinovohet një çdo vit. Nga ana tjetër, kur pritet të hyjë në fuqi apo sa po të miratohet, nëse do miratohet. Po, e qartë. Për sa kohë që nga ana tjetër kemi dy probleme që vijnë në kundërshtim me parimet kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, e para njerë po më cënon në gëzimin e drejt të pronës, mua si qytetar, si pronari një prone, dhe nga ana tjetër, cënimi tjetër është që nuk më ofron ato shërbime. Në rast se unë nuk e paguaj, ti nuk më ofron shërbime. Po në rast se ndërtuesi e ka garantuar që ky ndërtim që ti ke blerë, se bëhet fjalë apartamentet e reja, mund të mbaj dhe tërmetin deri në 9 ballë. A merret ky sigurim njësoj? Jo, ajo është kushti BE-s për ndërtimet e reja. Pra, është kusht pra, kjo. Njësoj do të taksohen edhe shtëpitë e vjetra dhe shtëpitë e reja. Pra, ka një kategori. Prandaj themun që janë përjashtuar. Po këtu ka elemente abuzimi. Ku mund të ketë elemente abuzimi? Sepse abuzimi këtu. Këtu mund të ketë elemente abuzimi. I gjithë akti ligjor në propozim të tij është abuzim. Thash dy të para, cënimin e të drejtës së pronës, e dyta mos ofrimin e shërbimeve dhe e treta shteti po ndikon në konkurrencën e lirë të tregut. Okej. Mesazhi i fundit bëni shkurt. Unë kam një taks për makinën. Nuk është sigurimi detyruar. Nuk më ka preashtuar me ligj nga sigurimi, nga kjo gëzimi që jeti pronës, absolutisht. Unë sot të këtë moment paguaj taks në shpisë. E paguaj, paguaj në bashki. Paguaj në shpisë, një minut, një minut. Nuk pa isë ndos me certifikat pronësie. Kisha shumë për ndëryrë, po mos më ndëryrë. Po ndëryrë e gjithë, mori gjithë minutajën. Ne sot në këtë moment paguajmë taksën bashki, ndërtesën paguajmë. Po kjo nuk do të thotë që më është cënuar liria për të gëzuar të qetë. Pra taksa nuk është cënimi i lirisë. Kështu që këto termat u cënu kushtetuta, po, mund të thuash atë pjesën tjetër pasaj. Okej, mesazhin bëni se e kuptuam. Mesazhi. Rregullimi i tregut, çdo iniciativë që bëhet për rregulluar tregun, për ta bërë Shqipërinë një oazë i cili funksionon në të gjithë elementet e saj, një lloj siç funksionon perëndim, është pozitiv. Çdo tentativë për të shpën, ka dhe vendet lidhje. Ja, s'ka më kohë, Eriko, nuk kam më kohë. Po jo, më ka dhe vendet lidhje. Mesazhi fundi, ja shumë mirë se perëndimi. Çdo tentativë. Çdo tentativë. Por jo, mos ja fusni kohë tani. Çdo tentativë për të orientuar. Perëndimi, perëndimi. Çdo tentativë për të orientuar çdo lloj politike shqiptare drejt privatit është konflikt interesi dhe në këtë kuadër duhet trajtohet si e tillë. Okej, Erion. Kush i mban mend shkurt lutem. Kamionat në vitet 90, apartamentet, tualetet në vitet 90, makinat çdo gjë në vitet 90. Dhe kush i di tani? Shikoj që ka një zhvillim Shqipëria. Nuk jemi më aty ku ishim. Pra, kemi për të ngrënë, kemi për të pirë, gjithçka ka ndryshuar, shifrat janë gigantiske, paratë në banka janë shtuar. Në të njëjtën kohë janë shtuar dhe fatkeqësitë natyrore, zjarre, përmbytje tërmete. Bëni gati portofolin, se do quhet taks, se do quhet sigurim, se do quhet, bëni gati portofolin. Se jemi zhvilluar dhe si të zhvilluar që jemi, do paguaj më shumë. Do të ndalemi sërish në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare për të ndjekur me njëherë së bashku blokun e tret dhe kauzën numër 3. Dhe tema e tret, verdikti i tret, do ketë bëjmë me turizmin. U bë nami, bumi, bambumi turistik, u bë nami, u vërsulën italianët si kur qa pëndofte. Tani, a ishim të përgatitur për gjithë të fluks, për gjithë të turista, për gjithë të gjyra që ndodhen, si gjithmonë me panelet mrekullushme. Është me ne Zoti Zat Kopuzi, falemderit që jeni me ne. Flora Gjemani Baba, falemderit që jeni me ne. Dhe vjen për të parë Zoti Besnik Vathi, falemderit që jeni me ne në emisionin tonë. Mirë se erdhët. A ishim të gatshëm ne për këtë bum turistik? A ishte Shqipëria gati për këtë fluks? Me një përgjigje, a ishim gati, gjithmonë gati. Gjithmonë gati. Gjithmonë gati në një pikpamje se bizneset kur nuk mund të thonë se jemi gati, në një formë apo në një tjetër do mundohen ta përballojnë, por duhet nisur tek ajo, a ishte vërtet një bambum turist i madh. Unë nuk jam në ato tullumbace që lëshohen kaq shumë. Unë gjykoj që së pari herë jam dakord që shifrat ishin shumë më të larta se sa çdo vit tjetër. Pa, dhe Shqipëria ka mbërritur një stad dhe një nivel shumë më të lartë se sa çdo vit tjetër. Pa. Pastaj rekord turistësh në një kohë kur statistikat
të ne, vuajnë prej vitesh, përfshin në ato totale 7.2 milion që shikoj për 8 muaj, aty përfshin edhe kalimtarët tranzit. Ne vazhdojmë të përfshim këtu e... Po, e vazhdojmë të bëjmë të loj shifrash. Pra, po, okay, okay. Së pari herë duhet të jemi... Jo, do me thëmë, po, ka, më shumë, më shumë ka, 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 ka në raport me këtë marifetit. Po, pra, ka rritje. Në qofë ne pranojmë që statistikat i kemi gabim nga viti në vit... Po, po ka, do me statistikat e gabora janë rritje. Ka rritje, tani, ashpërtheu... E dyta, më falë. Flitet për mësymje turistës italian. Po. Për sëri edhe unë këtu kam dyshimet e mija. Se? A mund të më thotë kush? Po ti e shqyen TikTokun. E shqyen TikTokun. A ka video më shumë italianët... Ka dy pyetje. A ka më shumë italianë se çdo vit? Po. Po. A ka 500.000 italianë? Këtu kam dyshimet e mija. 500.000 italianë është e pamundur të kenë mbërritur në Shqipëri në disa aspekte. A mund të më thotë kush në këto 500.000 italianë, sa shqiptar me pasaportë italiane? A, këtu në kape këtu. Këtu... Se mund janë llogaritur dhe ata. Dhe sa herë kanë ardhur këto shqiptar me pasaportë italiane që rrojnë në Itali dhe sa herë kanë ardhur gjatë vitit. Okay. Në kushtet kur Shqipëria ka më shumë fluturime me Italinë dhe me çmime të lira, shqiptarët që jetojnë në Itali po vinë më shpesh. Dhe nëse ne themi 500.000 apo 300.000 apo 200.000, shifrat duhet të jenë të pastruara nga këto problematika. A ka më shumë italian? Po. Por mos harrojmë, nëse ne themi që italianët mësyn në jug, cili është inventari hotelier në jug? A ka Shqipëria një inventar kaq të madh që të përballoj ja, një bum? Ja, përshpërndajmë çik bisedën Flora. Të madh? Flora. Atë ka të drejtë Besniku? Duke u nisur dhe ku bie dakord dhe ku e kundërshton Besniku? Ka pjesërisht të drejtë. Po të nisemi nga argumenti që vazhdojmë me statistikat e gabuara, argument me cilin unë jam shumë dakord, sepse vazhdimisht në programe televizive apo në qëndrime tona e kemi kontestuar këtë shifër. Pra, jo, po TikTok Shqipri... dëshmon gjë tjetër. Jo, video që italianët kanë bërë për Shqipërinë dhe demonstrimet që kanë bërë për Shqipërinë, ka qenë një bum më vete. Pa tjetër, pra, po flasim për numër, tani nuk kemi... Jo, se shpune ty, po është diçka që evidentohet me figurë me... Nuk kemi matë shmëri të statistikave zyrtare që po, të thonë... Po, edhe kjo që ndronë, po. 7 milion, 7.2 milion, 9.2 milion, 10 milion, 500.000, 5 milion. Pra, e minoritje. Por. Është e dukshme, pra, është e evidentueshme me sy të lirë, po. Që fluksi i si vjetëm ka qënë shumë më i lartë edhe se fluksi i vjetëshëm. Pra, ka pas indian, ka pas... Me një rritje rreth 30% të fluksit çdo vit në 10-vjeçarin e fundit. Së shpak 30%, që ta... Pra, kemi ardhur, po themi, në një zgrip, do të thotë, ne nuk duhet të diskutoj më sa turist kanë ardhur, por ana duhen kaq shumë turist edhe si kur t'jen 7.2 milion apo 9 milion. Këtë do të shohim kur Instituti Statistikave të nxjerr shifrat e të ardhurave, që do të thotë, nëse kemi kapur 5 miliard euro, le të themi që e pranojmë gjithë rëmujën, fluksin, mungesën e shërbimit, kaosin, trafikun, transportin publik që mundon. Këto janë shenja që ka pas. Qartë. Pra, kjo është e dukshme me sy, mjafton të shikoje në për Tiranë. Blokazhet e rrugëve. Në Tiranë janë kështu, po. Në për Tiranë, grupet e turistëve, të grupeve, pra grupet kulturore që i kishe në piskun e Vapës, 43-45 gradë, në mes të sheshit Skënderbej, kishe nga 4-5 grupe me nga 5-10 persona. Po, spanjoll masivisht. Që fluksi spanjollët kanë qenë zakonisht i lartë. Më thonë destinacioni lirë. Ne çalojmë të gjithë ne, pra në argument mund çalojmë tek numri i saktë, sepse nuk ka kushtamasi. Edhe kur bëhen mitingje politike, dikush thotë janë 100.000, nuk është kjo, nuk dikush janë 10.000. Nuk sondazh tani, nuk po bëjmë sondazhin e numrave. Fluksi ka qenë jashtëzakonisht i lartë. Si vetën e kisha, ishte Shqipëria gati? Po, po. Sa askush nuk përgjigj për të. Duke jo, u nisur, nuk është gati. Ja. Me që deshe përgjigje. Në përgjithësi, duke u nisur nga e njëjta mënyrë llogaritje, ka pasur një rritje eksponenciale të numrit të hyrjeve në Shqipëri, sepse turisti ka një koncept pak më të gjerë. Qartë. Dhe kjo është gjë pozitive. Domthonë, po një nga arsyet është sepse turizmi nuk është më industri, ekonomi, por është mënyrë jetese, është si më thon, jetë sociale, pra çdo gjë. Dhe kjo ka hyrë. Ky është problemi pra. Ky është problemi që nuk trajtohet si biznes dhe si industri. Ky është një trend evropian dhe Europa po. Sepse Turqia që Besniku e di fare mirë dhe vendet e tjera e kanë kthyer në biznes dhe biznes nga më fitim prurësit biles. Sigurisht që është nga bizneset më të mira sot në. Po çfarë na mungon ne që ta quajmë biznes? Jo. Çfarë kemi mangut ne? Ne biznese kemi, problemi është thonë që
ne duhet të ndaj mirë se çfarë lloj turizmi duhet të presë Shqipëria. E ka strategjia, e ka strategjia, jo, është e përcaktuar ajo. Po, e ka strategjia, pse do ta ndajmë ne shkruar atje gër për gër? Strategjia thot tjetër gjë dhe fjalimet e qeverisë thon tjetër gjë. Pra njëherë kryeministri thot duam 10 milion turist, pastaj thot duam turizëm elitar. Të dyja nuk qëndrojnë. O turizëm elitar o 10 milion turist. O 10 milion turist. Turizmi elitar do dhe pritje elitare. Jo, ne mund të themi që deri dje donte 10 milion turist. Tani që erdhën 10 milion turist që e kupton që s'kemi ku tifuzim, thot, jo, nuk i duam ata, tani duam turizëm elitar. Ne nuk e përballojmë dot me standardet që kemi këtë fluks në rritje dhe pse çfarë na mungon? Ja ta themi, çfarë po, na mungon? Po, çfarë na mungon, besnik? Nga eksperienca që kemi me Turqinë, që është vendi me Greqinë, që janë vende që kanë një turizëm. Shiko, po të nisesh duke analizuar, pse erdhën kaq shumë? O, bë reklamë mirë. Dhe reklama e mirë ndonjëherë ka dhe eficiencë, apo jo? Nuk është thjesht reklama e mirë që u bë. Po. Por, u hap aeroporti, u çlirua aeroporti nga ato pengesa që kishte prej vitesh. Po. Ne kemi, si industri, po? Kemi rreth 10 vjet që shqetësohemi dhe kritikojmë monopolin e aeroportit të Tiranës, si ishte koncension, kishte tarifat më të larta, kishte taksat më të larta, kishte karburantin më të lartë, dhe mbas çlirimit të aeroportit dhe kalimit në një biznes tjetër, po? I cili me zhuarësinë e vetë, me mundësinë e vetë, me investimet e veta, po? Arriti ta çliroj, uli tarifat e shërbimeve, po, exact. Futi kompanin low cost, kjo është arritje, pra. më të madhe kjo është një nga arsyet e rritjes së fluksit. Dhe kjo kompani, nëse në Shqipëri ishin 29 qytete që kishin fluturime direkte në 19-ën para pandemisë me Tiranën, vetëm kjo kompani sot fluturon në 70 destinacione direkte. Pra, e rriti automatikisht. E rriti më shumë se dy herë. Pra, merita aeroportit. Vetëm një kompani. Ndërko, kjo kompani, nga vitin në vit, nëse vjet kishte 67 fluturime dhe kishte destinacione që bënte nga dy herë, këtë vit këto destinacione i ka me 7 herë në javë. Madje ka destinacione që po i bënë edhe nga dy herë. Okay. Pra një rritje madhe e trafikut. Aeroporti ka notën 10, shumë mirë. Aeroporti ka hoteleria. Shiko, aeroporti prit, duke e marrë. Pra u hap porta, sepse turizmi duhet ketë disa porta nga dëgjimin. Qartë, u hap porta dhe po hynë më shumë. Situata u kthye në 3.9 milion janar korrik, pra, shifra në rritje. U kthye në atë situatë që do duhej të ishte edhe para 19-ës me ato pengesa që ka. Pra, dhe kush turizëm predominon? Nuk predominon turizmi në për hotele, po është turizmi individual, a i që i ka munguar prej vite Shqipëris, dhe nëse do të kishte zhvillim normal të trafikut ajror me kompanit loko, si që ka qënë kudo, nuk do të habiteshim ne si ka mundësi, qarë u bëmë shumë. Nuk është se Shqipëria ka çmime më të lira këtë vit se sa çdo vit tjetër. Çmimet në Shqipëri janë rritur si që janë rritur në gjitha vëndet. Ne vërtet mund kemi çmime më të lira në tregun rajonan. Po kjo nuk do të thotë se ne i këtë vit i ulëm çmimet më shumë, krijuam diferenca më të mëdha. Jo, u hapën portat dhe Europa pa që ka një diferencë, ka një vend ku janë çmimet më të lira. Ka qenë edhe një reklam më e mirë e Shqipërisë, një mënyrë e re që ndoqi ministria, pra eliminoi një fakt. Çu kam vërtetë të mia, po pra po, ne si profesionistë kemi vërtetë tona, por në fakt kjo dha rezultat. Pra, bërja e PR-it të Shqipërisë. Në fakt mua nuk më përmendët mangësitë, sepse më thot vetëm avantazhet. Pra, po, thot aeroporti mirë tani mangësit. Ku çalojmë ne në pritje në një fluksi kaq të madh? Ku jemi më dobët ne? Që të pranojmë pikat e dobta që të riparojmë, ti bëjmë më mirë. Po, ta fillojmë nga të mirat se pastaj duhet të fillojmë. E qartë, patjetër. E rëndësishme është, domthonë dyndja e madhe në Shqipëri ndodhi për një nga arsyet kryesore që lëvizja ishte e përgjithshme. Pra Europa ka pritur nga 25 deri në 40% më shumë turistë se sa çdo vit tjetër. Po. Pra, ishte i situatë në gjithë Europën. E parë, e dyta, Shqipëria bëri një PR interesant të vëndit,
pavarësisht se shiti si vend më të lirë, dhe kjo bëri që një pjesë u zgënjyen turistët që erdhën me çmimet e çadrave, nga mënyra çmimet të jo, nga mënyra se si u bë PR. Ja Flora, pati një diferencim, pra kishe pozitive shumë, kishe edhe negative shumë. Po. Dhe kjo bëri që Flora, çfarë ndodhi konkretisht tani? Mendohemi mirë për vitin tjetër. Si mendoni ju? Në një treg kaq të madh edhe kaotik, siç është kudo në fund të fundit. Ju mendoni se nuk do ketë të pakënaqur? Patjetër. Pra, kush pretendoi që turistët që do vinin të ishin gjithë 100% të kënaqur? Ajo është e pritshme. Ndoshta jo gjysmë për gjysmë, pra gjysma pro dhe gjysma kundër. Po? Por edhe këtë prap nuk e masim dot sepse dihet që në një, le të themi, në një peshore kur vjen opinionet kundër dhe opinionet pro, ajo anon herë nga e mira dhe herë nga e keqja. Po? Dhe kjo është situata që e ka shoqëruar. Jo, Flora, domethënë ideja që kam unë është gjithë kësaj që... dere. Ti mund ta torturosh veten. Po. Për shembull, ta hash një vezë në mëngjes edhe gjys domate. Jam dakord. Problemi është që a e ka turisti këtë mentalitet? Jam dakord. Pra, ka një përplasje midis asaj që ne ofrojmë dhe asaj që ata presin. Shiko, edhe mentaliteti i turistit është i ndryshëm. Tani ne nuk duam të mbrojmë, le të themi, situatën tonë, Shqipërinë, destinacionin apo bizneset. Un mund të them me plot siguri, sepse besoj se për këtë nuk më mbështesin vetëm Zaku e Besniku, po një pjesë e mirë e njerëzve që merren me turizmin. Shqipëria, në qoftë se do t'i bëhej një, le të themi, panoramë e përgjithshme, nuk çalon në sektorin privat dhe në sektorin e çmimeve. Nuk janë çmimet ato që janë problematike. Po. Është shërbimi që ti merr për çmimin që paguan. Bravo. Dhe ky shërbim që ti merr nuk varet më vetëm nga sektori privat, sepse një turist fillon të ndjehet i pakënaqur që në momentin që nuk ka një transport urban, fjala vjen nga Saranda në Ksamil, të denjë, të qenësishëm. Nuk i duhet të presë një orë dhe ndërkohë që autobuzi vjen plot dhe prapë s'ka ku të hipi, është i detyruar të marrë taksin i cili do abuzoj dhe do e hapi çmimin 30 euro. Sakt. Nuk është i kënaqur kur një grup turistësh 30 apo 50 veta detyrohen të shkojnë në lokal për të marrë një ujë që të shkojnë në tualet sepse s'ka tualete publike. Po. Nuk është i kënaqur kur trafiku pra, nga Saranda në Ksamil është pandërprerje. Është bërë çështje publike. Po kupton, po e marrim Sarandën sepse praktikisht Saranda ka qenë destinacioni më i vizituar i kësaj vere, me plot gojën. Dhe midis, pra, nga Saranda në Ksamil u krijua një trafik i pandërprerë, që do të thotë 15 ose 18 kilometra rrugë, le të themi, nga Saranda në Ksamil, ishte plot. Pa, ti nuk ishe mundësi ta çaje për gjatë gjithë. Pra, të gjitha këto shkaktojnë pakënaqësi të përgjithshme. Dhe në momentin që ky fluks shkon e derdhet në një restorant ose në një hotel, pa tjetër që jo të gjithë hotelierët janë të ndërgjegjshëm, ka dhe nga ata që e kanë marrë dhomën të prenotuar në booking me 150 euro, e nxjerrin jashtë si pat keq atë turistin dhe fusin këtë që i paguan 300 në last minute. Do me thënë, këto abuzime... Ka politika kontroli? Po s'ka aq... Ska politika kontroli. Nuk ka aq shumë staf... Si mbrojt konsumatorit, pra, si mbrojt turistit. Pra, kjo është një notë në sildje përsa i takon turizëm, pra, ndaj, po të them pra që e keqa, ose mungesa e shërbimit, ose burimet e pak naqësis janë aq të shumë, ta sa që nuk di cilat vrimat të mbyllësh më parë. Në sytë kaltër, u asfaltua rruga shumë bukur. Po. Por hoq transporti, si mundet një grup me turist pleq të shkojë të bëj 4 kilometra në mes të diellit vajtje ardhje? Ndërkohë që ti mund të vije aty një tren turistik, për shembull, për gjëra kaq të vogla nganjëherë çalon situatën. E qartë. Ose të shtosh disa autobuz urban në transportin publik, se nuk u bë çameti se shtove edhe një PPP tjetër, pa. Kur kemi kaq shumë PPP të kontestuara. E kupton? Pa. Dhe kjo është në të mirë të përgjithshme. Flas gjithmonë për çfarë perceptohet nga jashtë si pakënaqësi. Pastaj, nëse ti shkon të marrësh një çadër 30 euro në Ksamil, jo more zotri, pse shkon të ajo çadra 30 euro? Shko sepse 80% e plazheve kanë çadrën me 10 euro. Tani, un për veten time, ku ishte në Ksamil çadra me 10 euro, se nuk kudo, e pash? Kudo? Ku ishte? Ke pasur ti apo me screenshot e siç i ke marr aty? Po? Ke pasur vazhdimisht reklam të çadrave të plazheve me çadrën 10 euro, për shembull, në pjesën e plazheve të mëdha që janë jo aty në qendër përballë tre ishujve, po pjesa tjetër e ishullit nga Pema e Thate, atje që janë plazhe që shkojnë edhe me 2-3 kilometra gjata nga një herë, ku edhe distanca mes çadrave nuk ka qenë ekstreme. Tani po marrim një shembull ose tani ti do të shkosh në Llaman dhe nuk do të paguash, fjala vjen, ai nuk lejon të hysh fare. Ktu nuk është më problemi i privatit, është problemi i koordinimit midis shërbimeve publike dhe shërbimeve të sektorit privat, sepse ai do paguaj taksa për atë plazh. Po, tani është detyruar ta çarxhojë. Nëse ne do bënim një krahasim besnik, në çfarë periudhë të zhvillimit të turizmit jemi ne, në mesjet, në antikitet, kontrollit. Në çfarë periudhë jemi të zhvillimit të turizmit? Shikoj, ne kemi përzier të
4 periudat e kemi përzirë në një. Sepse nëse do të themi mesjet, po ka element të mesjetës. Po në mesjet nuk mund të mendosh TikTok. Celular. Pra, prandaj thëmë, është ky kaos total, që soli fluksi i madh në një destinacion ku nuk ka inventar të madh hotelier apo shtretërish. Dhe përpasoj në këto destinacione, që përmendi edhe Flora, vuajtëm për doktor dhe infermier, vuajtëm për policë, për policë trafiku. Nuk vuajtëm vetëm për dhomën hotelit. Vuajtëm për kontrole, vuajtëm për transport. Dhe të mendosh besnik që policët kanë qenë në pikë të diellit aty, ata që janë? Ata që janë kanë qenë në mënyrë të thuash atë që është. Ama flukse të tilla duan menaxhuar me kujdes për të dërguar edhe doktor nga zona të tjera ku nuk janë kaq të ngarkuara. Ka pas një plan masash. Gjithmonë ka pas një plan masash. Çdo vit pasur, e voj. Nuk edhe ka janë pasur... marë, edhe janë hapur në fakt ambulanca. Ne i kemi parë. Miliona njerëz. Që... Shikoj. Por ama duhet të themi edhe këtë që këto flukse ishin të papër për këtë fluks ishim të papërgatitur. Ishim të papërgatitur. Po faji kujt ishte ky tani? Faji kujt ishte? Faji shtetit, faji operatorëve turistik. Një nga problemet kryesore që kemi ne është sezonaliteti. Pra, ty 53% të gjithë turistëve të vinë për 3 muaj. 65% e gjithë turistëve të vinë për 5 muaj. Pa i çmimi dhomës, si të duk të vit ty, për shumull, unë shkoj shpesh në Livadh, dhe e kam paguar 50 euro. Tani ky çmimi 50 euro me 150 euro, është normale? Çfar i ndryshoj këtë vit? Livadh e ndryshoj si pas teje. Çfar i ndryshoj? Kërkesa dhe oferta. Kërkesa. Po kërkesa dhe oferta më i zonë. Kurse standardi i shërbimit ishte po ai. Mos shko. Jo, dakord, dakord. Mos e merr herë tjetër. Po flasim për një turizëm agresiv. Përderisa ti në 3 muaj të vinë më shumë se gjysma të turistëve. Se kemi luhatje të tilla, domethënë luhatje. Po do kesh të situat pra. Pse? Sepse unë mendoj që të nxjerr të ardhurat e mia të laj kredit, të paguaj punojësit për 3 muaj. Po. Kjo gjë nuk ndodh më sot në botë. Nuk flet më njerëj për sezon. Po. E kupton, Europa flet për 365 ditë. Pra, në rastin ne do arrim ta rregullojmë këtë pikë, domethënë që është pika më e rëndësishme sot. Pra, atë do zbutet dhe kjo makuteri tani, se është tamam duket ti makuteri. Do zgjidhen problemi pa. Standardeve. Pa. Pra ti nuk mund mbash punonjës të kualifikuar me 5 muaj turizëm. Mbas 5 muajsh ai do shkoj të bëjnë punë tjetër. Shumë e vërtetë. Do bëjnë ndërtimin, bujqësinë, ku do të çfarë call center. Dhe nuk do kualifikohet moment, si staf. Në këtë moment ti e ke domun ti nuk ke. Po tani qeveria ka zënë pak mend nga kjo gjë? Qeveria si gjë, sepse smundet do të rregulloj thjesht trafikun. Ajo që po bëhet dhe duhet të bëhet është për shembull aeroporti i Vlorës. Po. Do sjell një zgjidhje, sepse aeroporti. Po prap, kjo ndryshon hotelerinë e Vlorës. Jo, do ndryshoj pak. Po. Do ndryshoj. Sepse nëse ne flasim për turizëm dhe mbi ngarkesë, kjo ndodh për një muaj e gjysmë, 45 ditë, se jashtë kësaj periudhe nuk është e njëjta situatë dhe madje aty nuk ka njerëj. Jashtë kësaj situate. Po, vjen tetori. Nëse do të ketë një aeroport, aeroporti do ketë mundësi do bëhet Vlora. Që të lidh kontrata. Do ketë kontrata 120 ditëshe, ashtu siç ka Durrësi. Ose edhe ne nuk flasim për shqetësimet në Durrës. Pse? Sepse në Durrës. E keni dëgjuar Durrësin të përmendet si vjet? Janë chartera dhe ka kontrata të lidhura. Asnjë problem me hotelet. Që janë për minimumi 120 ditë që shkojnë deri në 150 ditë. Këto kontrata do bëjnë atë që hoteli nuk do të ketë më çmimin 150 euro që thoni ju, por do t'i thotë kompanisë tur operatore në Poloni apo kudo në vendet skandinave do i thotë, nëse ti ma merr për 150 ditë, do ta kesh 60 euro në ditë all inclusive. Okay. Dhe jo vetëm fjetje. Dhe ka kontrata të tilla në Durrës. Qartë. Keni dëgjuar ke Durrësi probleme? Pra, ky çmim 60 euro. Se ka dhomat e rezervuara që është inclusive, me all inclusive. Nuk e ka problemin as të fluksit. Ju kush dyndja? Pra, pikërisht. Aeroporti 1, tuneli 2 që do të lidh dhe aty pastaj ndërtimi i aeroportit do po njerëzit në shërbim ku do të gjejmë njerëzit në shërbim? Nuk do ketë. Se kur vin njerëz shumë duhet kesh edhe njerëz shumë në shërbim, apo jo? Është një proces që do të vetë rregullohet. Do problem tjetër që nuk do ketë inventar hoteles për të plotësuar gjithë kërkesat që sjell një aeroport
i till në atë zonë. Do duhet investime më të mëdha. Shërbimi do vetë rregullohet. Atëherë, shikoj, gjithë kjo situatë rrëmuje, le të themi, sigurisht që vjen nga fluksi i lartë, sepse si vjet nuk e pasur dhomë të fshatrave më të largët të jugut që të mos jetë zonë. Të pa rezervuar. Po. Kjo është gjë shumë mirë. Platforma Book&Zero nuk ka qenë mirë. Gjithë Shqipëria ka qenë mirë. Alpet kanë qenë të zëna, janë vazhdojnë të jenë të zëna. Të thuash atë që është, pa bërë lustra, pikërisht, gati janë këta me mexhit. Po them, në përgjithësi Rama e ka pasur si kryefjalë turizmin. Unë nuk mund të them me siguri se çka ka bërë tamam, po kryefjalë ka pas. Pra ka thënë turizmi. Domethënë më në fund u bindën që turizmi është vërtet prioritet dhe kalojnë dhe në prioritet. Dhe këto bujtinat e këto gjërat që janë shtuar. Po sepse ne vend tregtar jemi, domethënë dhe maksimumi që mund prodhojmë turizëm do prodhojmë apo jezak. Le të themi që reklama ose promocioni edhe nga ana e Ramës ka qenë jashtëzakonshëm. Kjo s'ka të bëjë me ka bërë blogeri, ka bërë shumë bukur kryeministri, bravo. Solli dhe kryeministren e Italisë personal, ka bërë blogerin personal, ka shkuar për vizitë në për ferma agroturistike, në për destinacione. Është detyrë e ti kjo për ta bërë. Po, pra, kjo presupozohet të detyrë individuale, Erion. Kjo, të lutem, kjo nuk është detyrë individuale. Nuk është detyra e Ramës të bëj blogerin. Detyra e Ramës është të drejtoj ekipin që të bëj politikat. Ka batur 20 herë për Kosovë, në për këshu. I bje punës mbrapa. E kam fjale, nuk është gabim kjo gjë. Nuk është gabim kjo gjë, por po them. Gabime janë këto të tjera që nuk rregullohen. Pikërisht, turizmi ka kaluar në prioritet. Se ja merr vetëm një detaj dhe mbylla. Sa është fondi për turizmin? Nuk ka fond të përcaktuar për turizmin. Ministria e Turizmit ka fondet e saj. Ja e thot besim. Të lutem, më lër ta mbaroj vetëm këtë. Po them, në momentin që ai bën këtë gjë, shumë mirë bën që e bën, por njëkohësisht le të jetë një boost, pra një shtys, edhe për shpejtimin e investimeve, sepse nuk ka rëndësi debati që krijon Palasa, tuneli, llogaraja, aeroporti, lufta midis grupeve të natyrës që duan të mbrojnë zonën e mbrojtur, etj, etj. Nuk ka rëndësi rruga e Arbrit për kë po bëhet, por kur do të bëhet. Aeroporti Kuksit s'punoi fare si vjet për shembull, dhe nuk u mor vesh pse. Pra, po them, këto investime që po bëhen në makro, duhet të përshpejtohen. Nëse ne themi që është bërë një PR i mirë, është bërë jashtë kornizave dhe jashtë formës që sjell jo turizëm kaotik, po turizëm të organizuar. Po. Ne nuk marrim pjesë në për... Pra, tu ka drejt, aty të mbështet dhe Flora. Ne nuk marrim pjesë në për panajire. Ne themi që italianët sulmuan Shqiprin, ndërko, në rimin... Po pëse të marrësh pjesë, se ti e një agjenci turistike, që më shumë i qonë turistët jashtë, se sa i sjellë brënda, apo jo? Jo, nuk është ashtu, ti është ashtu. Po. Unë klasë për, jo për mua. Ashtë e vërtet kjo. Ashtë e vërtet kjo. Kështu operojnë të gjithë të agjencitë e tjera. Jo, e ke gabim. Ja sa paroj besniku, ta shpjegoj unë pse e ke gabim. Shiko, ta paroj besniku. Nëse ne flasim që italianët sulmuan në thonjza Shqipërinë, unë pranoj që ka rritje shumë të madhe të turistëve italian, pra në masë të konsiderueshme, jo në 500.000, qartë. Pse nuk merë pjesë Ministria e Turizmit në panajirin e Riminit që është më 11 tetor? Ska fonde Milanos. Ska fonde, bre. Por ka marrë pjesë me bujqësin. Pse nuk merë pjesë Ministria e Bujqësisë në panajirin e Luka, më të madhe në botë, që Kosova ka stendën e vetë? Se ska fonde? Nëse... Ka disa statistika dhe Zaku e Dimir, Organizata Botërore e Turizmit thot, $1 për një turist duhet shpenzuar për promovim. Që do të thot, nëse ne kishim 5 milion, apo 9 milion, apo 10 milion, 10 milion dolar duhen shpenzuar për promovimin nga problemi është tu, ato dolar i paguan turisti, pra turisti i paguan $1 për net fjetje, jo për numër, për promovimin, dhe tu i paguan i vetë. Ti duhet ta shpenzosh taksa e qytetit, si quhet taksa e qytetit? Është taksa e qytetit. Pse kishe gabim? Si vjet, Agjencia Kombëtare e Turizmit do shkrihej, dhe nuk do merte pjesë në panajirin e Berlinit. Po. Agjencitë turistike dhe shoqatat... Pse do shkrija, po nuk performonte si duhet? Sepse nuk ishte më e nevojshme, kemi bërë reklam mjaftushëm, jemi të njohur mjaftushëm, nuk kemi nevoj për promocion. Okej. Tani njerëzit na gjejnë. Si pas të gabim kë? Natyrisht që është gabim, sepse promocioni duhet jeti vazhdueshëm. Shtete shumë më të themeluar asë e le. Ja dhe qadran sarën 50 euro. Bëjnë reklam turistike, po. Po të thoja,
Në momentin që agjencia kombëtare vendosit mos merrte pjesë në Panajir, po? Katër shoqatat turistike që ka Shqipëria u mblodhën dhe secila prej tyre bëri stendën e saj. Shoqata e Besnikut, shoqata e Zakut, shoqata Unioni Turistik Shqiptar. Secili, po prit tani, çfarë kishte problem këtu? Po. Agjencia kombëtare e turizmit, pra Albania, Shqipëria, po? Pati stendën e saj, ku nuk kishte më agjenci që të firmosnin kontrata. Pra nëse ti nuk e atë infodeskun tënd, nëse nuk e bërë para prakisht, le themi, plane për takime nuk me agjenci partnere, pra, nuk evidentohesh. Nuk ka se si të vi turisti, sepse ai thot, ok, unë jam Gjerman, e mora vesh, ekziston Shqipëria shumë e bukur, dua ta vizitoj. Po. Si? Dhe si ishim, do ta vizitoj? Dhe ishim në Panajir, në Berlin. Ju paguat, dështuat në pagime, jo, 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 për bizneset tona. Por ama, për don apo don ministria të marrë pjesë në Panajirin e Riminit, ne do marrim pjesë. E qartë. Ne do marrim pjesë në Londër. Po pse mos jep përfaqësimi dinjitos Panajiri më i madh në botë për turizmin. Dhe në ombrellën e shtetit shkojnë agjencitë. Është Londra dhe Berlini. Nuk merr pjesë në Londër do të thotë që nuk punon. Unë nuk e kuptoj. Praktikisht nuk ekziston. Janë 150 shtete që marrin pjesë me bordet. Pra me turizëm. Po ja keni pyetur, e keni bërë ndonjëherë këtë pyetje dhe çfarë përgjigje është? Jo, ka marr pjesë çdo vit. Ka marr pjesë çdo vit, këtë vit, vetëm këtë vit. Po, mendoj që nuk do të thotë nga ardhja e ministres së re, duhet kuptohet që shifrat po rriten vërtet. Po. Por duhet ta themi saktë që a menaxhohet në këtë formë të re promovimi i turizmit shqiptar në një kohë kur 145 shtete marrin pjesë në Londër, 145 shtete marrin pjesë në Berlin, Shqipëria vendos të mos marr pjesë okay. As në Londër, as në jemi në fashën në e konkluzioneve tani. As ande as këtej. Konkluzioni? Tani bravo për aq turista erdhëm. Kjo nuk diskutohet edhe të lumtur për aq turista erdhëm. Bravo, s'kemë ku t'i themi, kujt do t'i themi bravo? Po vetes. Në edhe fakti që jemi shqiptar, e duhet krenohemi me këtë se erdhën në Shqipëri. Në një farë mënyre, PR-i është paguar. Pra, jo në formën e panajireve, por paguar në formën e reklamës. Në një formë apo në një tjetër. Bëra ajo këngëtarja sa kjo ka qenë, pra, kjo ka qenë e suksesshme dhe nuk kemi pse diskutojmë, është mirë të bëhet ajo panajire dhe është pa diskutueshme, sepse ne duhet dim, ne duhet nisemi nga disa tregus, pra po nuk analizojmë shifrat, është e kot pasaj që diskutojmë. E vërtet. Pra ne jemi vendi dytë në Europë për të ardhurat që sjell turizmi. Pra 22%, po, 22% të prodhimit përgjithshëm bruto. Ne kemi 23.7% eksportit dhe kemi turizëm. Vendi i parë është Malezi. 33% të gjithë ardhurat, 1/3 dhe po të bëjmë analizë. Që kemi një herë në krye listës, po na më ka i ndaj turizmit si industri, atë ne duhet të bëjmë analizë. Pra dhe ne duhet merrem me seriozisht. Kush janë turistët që vinë në Shqipëri? 94% janë nga Europa. 70% janë me origjinë shqiptare, me jo, pasaporta, semi në konkluzion, lutem, një fjalë analiza që duhet. Konkluzioni është ky. Pra ti duhet bësh një analizë, duhet bësh turizëm për këtë lloj turizmi. Pra ke një fjalë të 80% e turizmit vin në rrugë toksore. Pra rrugët, infrastruktura rrugore është pjesa më e rëndësishme nga duhet fillosh. Erdhën 10 milion. Po, okay. Luftë e madhe, 10 vjet duam 10 milion turistë, ja ku i kemi, nuk i kemi më të dera, i kemi brënda të shpia. Qartë. Tani, në një dasëm, me 300 që ke ftuar 300 veta, të vinë 600. Po. Jo, si do t'i menaxhosh? Pra, tani ne duhet ta menaxhojmë këtë brumë, të dim ta gatuaj mirë. Që vitin tjetër? Të rritet cilësia, pra sektori privat ta kuptoj që po nuk rriti cilësin e shërbimit. Sa ishin rogat të vit për punojnësit? Okay, Erion, se s'ka komë, të lutëm, Besnik? Rogat i rriti, po cilësin e shërbimit jo, pra, shteti duhet shtoj shërbimet publike, privati duhet rrisi cilësin e shërbimit dhe duhet vendose në ura komunikimi midis këty dy, Besnik, dy sektore. Një fjali të lutëm, për fund? Një fjali... Do të doja që Ministria e Turizmit të udhëhiqte një strategji tjetër, ndryshe, për të dalë realisht në këtë treg të vështirë dhe kaotik që patëm. Erion, verdikti? Unë them se turizmi po na jep shumë. Pyetja ime shumë e thjeshtë, ne ç'a po japim turizmit? Duhet t'i japim më shumë. Kjo ishte bardhazia e pare sezonit tonë të 17 këtu në ABC. Takimi është i përhershëm të mërkurën e ardhshme.